Ndërruar e shkuar, selam aleikum. Po takohemi kështu në këtë emision të drejt për drejt, një herë është edhe special me rastin e festës Fitër Bajramit. Duke dëshiruar që Allahut na ketë pranuar agjërimin, adhurimet e këtij muaji dhe vepra tjera të muajit të madhërisëm të Ramazanit, më lejoni që në emër timin dhe të stafit të PIS TV-s t'u uroj këtë festë të Fitër Bajramit. Dhe pas programit të fëmijëve që sapo ndoqëm më parë, programin do ta vazhdojmë këtu në studio me kolegun Bajrisma dhe programin festiv që PIS TV ka përgatitur për juve. E të cilin program do t'u shpalos sigurisht kolegu im Bajrisma. Bujar, selam aleikum, urime festën e Fitër Bajramit. Aleikum, selam Vegim, faleminderit urime edhe ty, familjes tuaj, edhe gjithë shikuesve që tashmë po na ndjekin në këtë emision festiv. Sigurisht sot në këtë emision kemi zgjedhur materiale të ndryshme, kemi përgatitur shumë materiale që do të prezantojmë shikuesve. Do të kemi reportazha, do të kemi korrespondentë të ndryshëm që do të flasim nga vendet të ndryshme të botës, të ftuar të ndryshëm e mbi të gjitha shikues të dashur. Do t'ju mirpresim juve dhe sot që të na telefononi këtë herë jo për të na bërë pyetje, por për të uruar festën e Fitër Bajramit më të dashurve tuaj, por urimet do t'i pranojmë edhe ne këtu në studio. Lutim Zotin që, siç e tha dhe Begimi, ne ketë pranuar veprat e mira dhe të na falë për lëshimet e mundshme, si dhe të kaloni sa më bukur gjatë kësaj dite të bekuar, gjatë kësaj dite festive pas muajit të bekuar të Ramazanit, pra që vjen festa e Fitër Bajramit. Sigurisht, para se të sjellim të ftuarin e parë këtu në studio, ne do të ndjekim urimin e miftiut Naim Tërnava, i cili ka uruar besimtarët me rastin e festës së Fitër Bajramit. Këtë urim e ka bërë në ditën e djeshme, ku është drejtuar besimtarëve nëpërmjet medjeve dhe ka uruar për shumë lumturi, për paqe, tolerancë dhe mirëkuptim mes veti. Ndjekim materialin e përgatitur. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit, mëshirplotit. Të nderuar vëllezër dhe motra. Sante me iftarin e fundit po përcjellim muajin e Ramazanit, muajin e Kur'anit, muaji i cili për besimtarin islam ka një rëndësi të madhe, nga se ishte muaji ku kultivuam vlerat dhe virtytet më të larta fetare, shpirtërore, morale e shoqërore. Muaji ku edhe më shumë ngritëm nivelin e dashurisë ndaj Zotit, vetëm e vetëm për ta fituar kënaqësinë e tij, përmes një kodi të veçantë etik në të cilin dominon fuqia e vlerës dhe parimit ndaj çfarëdo fuqie tjetër. Nesër është dita e parë e festës së Fitër Bajramit, e cila festë vjen pas një muaji dedikimi e sakrifice për të afruar më tepër me Zotin, ku kultivuam shpirtmallësinë, tolerancën, vëllazërinë, paqen, solidaritetin, vlera këto të cilat kanë një rol të pazavendësueshëm për shoqërinë tonë, nga se këto janë parime të mëdha që feja islame i përçon në mbar njerëzimin. Festa e Fitër Bajramit është një arenë ku shkrihen dallimet, pozitat, arenë ku takuan të gjitha me fitoren e përbashkët për të mirën e përgjithshme. Festa e Fitër Bajramit troket në zemrën dhe shpirtin e besimtarit, troket në vatrat tona familjare, me njëherë pas muajit të madhërisëm të Ramazanit. Periudhës së shenjtë, gjatë së cilës muslimanët e devotshëm në anën mban botës kanë gjëruar dhe sakrifikuar, duke u përpjekur të ripërtërim vlerat më të mira shpirtërore dhe njerëzore. Dhe nesër kemi rastin më të gëzuar, më të harreshëm për të festuar ditën kur muslimanët i gëzohen dhe shijojnë të mirat të kësaj dite, nga se kanë kryer edhe një obligim madhor të fesë sonë islame, i cili radhitet në mesin e 5 shtyllave të islamit. Edhe në këtë ditë feste, e kemi obligim që të thrasim dërgjegjes për kategoritë sociale, jetimet e skamnorët, që të kujdesemi për ta. Ne nuk kemi kryer obligimet tona, as ndaj Zotit, e as ndaj vendit e shoqërisë, derisa ne si individ e pastaj si komunitet, e së fundit si shtet, të mos e bëjmë më të mirën e mundshme për këtë kategori. Kjo ditë është dita e unitetit, prandaj duhet të shfaqim unitetin në familje dhe me njerëz të shoqërisë sonë. Mos të harrojmë se Muhamedi alayhi salam ka thënë: "Dora e Zotit është me bashkësinë dhe unitetin." Kjo ditë është dita kur besimtari fal njerëzit e tjerë, ndaj edhe ju besimtar të devotshëm.
falni ata që ju kanë ofenduar, ata që kanë shpifur dhe kanë folur keq për ju. Falni zënkat dhe mosmarrveshjet mes jush. Mos harroni se Allahu është me ata që falin. Kur ju falni, tregoni mëshirën e Zotit Xheleshanuhu, që është brenda jush dhe bëheni shkak që Zotit ju fal juve në ditën e gjykimit. Zoti nuk ka nevojë për vlerësimin dhe minjohjen tonë. Ai është krijues i çdo gjëje. Është i pa fillim dhe i pa mbarim. Ndryshe nga krijesat e tij, jemi ne ata që kemi nevojë të përmirësojmë veten tonë, duke lidhur zemrat tona me përmendjen e tij, si dhe duke përfituar nga shprehja e mirënjohjes së tij. Allahu Xheleshanuhu thot: "Më përmendni mua, unë ju përmend juve, më falenderoni e mos më mohani." Në këtë çast në prag të kësaj feste të Fitër Bajramit, në këtë ditë feste të rëndësishme për paqen dhe vlerat universale të shoqërisë njerëzore, në këtë ditë të madhërishtme të shprehjes së besimit ndaj Zotit krijues, ftoj për një unitet edhe më të fortë mes nesh, për një unitet edhe më të madh politik, kur është në pyetje ardhmëria e vendit tonë, e vatanit tonë, për një solidaritet edhe më të madh, për një mirëkuptim dhe besim edhe më të madh ndërfetar me të tjerët, virtyte këto të cilat janë pasuritë më të çmuara të kombit dhe të fesë sonë, dhe si të tilla ato përbëjnë një garanci të sigurt për të ardhmen e shtetit tonë dhe brezave që do të vinë pas nesh. Sot jemi dëshmitarë se kemi mbetur popull i izoluar, me papunësi të theksuar me shumë sfida të tjera. E kemi për obligim që këtë gjendje ta ndryshojmë për të mirë, që të krijojmë një shoqëri të lirë, me mirëqenie ekonomike dhe arsimim me edukim adekuat, pra të krijojmë një shtet funksional, të integruar në shoqëritë e përparuara. Ta forcojmë paqen, mirëqenien, dashurinë, respektin e solidaritetin mes njerëzve, larg dhunës, konflikteve, gjakderdhjeve ekstremeve të ndryshme. Të nderuar vëllezër dhe motra, më lejoni që në emër të Bashkisë Islame të Kosovës, institucioneve të saj dhe në emrin tim personal, që drejtohem me përgëzimet më të mira të gjithë besimtarëve të besimit islam, kudo që ata gjenden në Kosovë e brenda trojeve tona, si dhe mërgatës kudo që ata jetojnë për festën e Fitër Bajramit, duke e lutur Zotin që të na ketë pranuar agjërimin dhe të gjitha adhurimet tjera, të na fisnikrojë me moralin dhe etikën e Ramazanit, si dhe të na falë begati të shumta nesër në festën e Fitër Bajramit. Urime festa e Fitër Bajramit. Edhe dashuriq, u rikthyem tani në studio për të vazhduar rrjedhën e emisionit ton, ku do të sjellim intervistën e parë me të ftuarin e parë. Është një djalë, të cilin shumë shpesh kemi pasur rastin ta dëgjojmë duke interpretuar ilahi, jo vetëm gjatë muajit të Ramazanit këtu në PIS TV, por edhe gjatë ditëve të tjera, i cili së fundmi ka sjellë 2 projekte, të cilat normalisht edhe ato i kemi parë, me të cilin do të flasim për të kuptuar se si është duke shkuar jeta e përditshme e këngëtarit Mendu Allajbek. Mirë se vini. Mirë se gjeti. Urime festa e Bajramit. Faleminderit gjithashtu dhe juve. Si kalove, si filloi në fakt dita sot? Mirë kalum, ishim në programin sot të mbajtur në xhaminë e madhe të Prishtinës, programi tradicional për Bajram, që e mbajmë çdo vjet. Pra është mbajtur në xhaminë e madhe. Keni interpretuar dhe shikuesit sigurisht që vetë se ju kanë parë gjatë programit, ishte gjithçka në rregull, shkoi gjithçka në rregull. Mirë ishte. Keni interpretuar ilahi edhe Kur'an apo ja? Ilahi edhe Kur'an, po. E kemi korin, që çdo vjet jemi bashk. I përbër nga 4-5 persona, apo? Nga 4 persona. Mirë, na tregoni për ilahit tuaja. Nga ideja për të kënduar ilahi? Ideja për të kënduar ilahi qysh kur kam qenë i vogël, inspirimin e kom pas nga vllau. E kom një vlla që është 4 vjet më i madh se unë. Ka kënu ilahi ai më? Ka kënu ilahi, po. Duke e dëgju. Edhe duke këndu bashkë me to. E keni përcjell atë vazhdimisht? E kom përcjell vazhdimisht. Dhe tani ju njohim më herët se vllajin. Po, që i kom boj ilahit e mia, domethënë. Keni projekte, domethënë, për ilahit ndryshme. A ka marrë secila ilahi spot apo? Secila ilahi ka marrë spot. Pra çdo vit keni pas ilahi? 4 projektet e fundit që i kom bë të mijat, secila ka pas spot.
të veçantë. Edhe puna me spote është e vështirë, xhirimet? Po pak ka lodhe, po jo dhe shumë. Do thonë. Kur projekti është i qartë atëherë gjithçka shkon me rregull. Mirë, mendo krahasu me herët ta që kur keni qenë fëmijë, keni filluar me këndu ilahi, edhe tani keni edhe 2 projekte të fundit, një është cover apo? Po, kam bërë cover. Pastaj tjetrën e kam bërë për Ramazan, për muajin e Ramazanit. Ilahi që titullohet Pse namazin, është projekti i fundit. Po. Kush e përgatiti tekstin? Tekstin e ka përgatit Hasbi Ahmeti, Hasbi Thera, nga Shkupi. Kurse melodin... Përshëndesim, normalisht. Po, përshëndes dhe i hauroj Bajramin. Kurse melodin e ka bo Naim Çukiç, prej Prizreni. Po, dhe interpretimin. Interpretimin. Është e qartë. Dhe si të duket vetja para disa viteve dhe tani, ke pas ndryshim, apo jo? Po, ndryshim po se po, edhe në pamje, po edhe në zo. Të shku tash. E zoni është bërë më i mirë, apo jo? Po. Dhe si janë prikt këto projekte së fundmi nga audienca? Ata cilët ju përcjellen vazhdimisht? Ka qenë problem se pak kam pauzu, jo pak po bagi. Një 4 vjetë edhe energjinë e grumbulluar me 2 ilahi me njëherë. Me 2 ilahi, po. Ajo ishte si para përgatitje. Po. Për Ramazan, po. Që me nduhi është kthy. Po. Po, dhe ju vini nga Prizreni, me çka mirëni, punoni, studioni? Jam nga Prizreni, e kam përfundu me dresen, Alaudin Prizren. Po. E tash punoj me një xhami si muezin, në xhamin e Emin Pashës, në Prizren, në xhamin qendror. Studime keni vazhdu, planifikoni të vazhdoni? Studime tash kam regjistru si vjet, do me thonë në fakultetin me studimeve islame, vitin e parë. Pra në të ardhmen do të kemi edhe hoxh, inshallah. Inshallah. Po, dhe keni pas lëvizje, keni qenë në Turqi, keni marrë pjesë në për programe të ndryshme? Po, kam marrë pjesë për programe në Turqi, në për qytetet e Turkisë. Çfarë programe kanë qenë ato? Programe fetare. Programe islame. Dhe ju keni interpretu ilahi? Ilahi, po. Po, dhe e thatë më herët që ideja ka qenë, e keni përcjell vllajin, pastaj jeni inspiru edhe ju me vazhdu me ilahi. Ai fillimi ka qenë i vështirë që t'inkuadroni në skenë, pra si këngëtar? Po, ka qenë i vështirë se pak edhe emocionet. Edhe interpretoni ilahi pak më ndryshe nga të tjerët. E mbani një ritëm tjetër. Po, tash. Audienca ju ka pranu me njëherë kështu dhe e keni rujt këtë ritëm dhe është ma originale, po jo? Ka qenë vështirë sepse edhe pak emocionet. Në fillim? Në fillim, po. Shumë mirë. Tani nuk e keni problem të interpretoni edhe drejt për drejt në pranit publikut? Ka raste, po ma pak. Ma pak, po. Mirë, gjatë Ramazanit si shkoj ky Ramazan? Mirë, ka shku me aktivitete, kam qenë iftuar për iftare në për qytetet e Kosovës, Shqipnisë. A ka qenë vështirë utimi, pak agjerushëm? Pak utimi, masi që edhe agjerushëm, pak ka qenë vështirë. Po u te kalu? U te kalu, alhamdulillah, mirë, e përfundum. Alhamdulillah. Inshallah, Mendu, Allah ka pranu. Amin, je nga Prizreni dhe në Prizren si shënohet festa e Bajramit? Ka një atmosferë ndryshe nga qytetet tjera, çka është më tradicionale, çka është e njohur atje? Unë 5 vitet e fundit jam këtu në Prishtinë, në xhami qendrore. Po. Pra, paraditën e ke në Prishtinë. Po. Pastaj ndodhin ato vizitat mes familjarëve, si festohet Bajrami pastaj? Si në çdo vend. Shkoni me familjar për të vizituar. Me familjar. Të tjerët. Mirë, sigurisht që shikuesit presin që pak edhe të na interpretoni live, apo jo? Patjetër. Atëherë çka ke përzgjedh për sot, për festën e Bajramit? Dëshiroj ta këndoj ilahi që është për Bajram. Po, atëherë e dëgjojmë. Në këto qaste të Bajramit, t'busqe shtyra e muslimanit, sot ka gzim bota islame, kënon Kur'an e thret e zane. Gzohu, gzohu, o muslimane, sot festojmë bukrin
bajrame. Gzohu, gzohu o muslimane, sot feston bukrin bajrame. Falenderit shumë, Allah që përbleft. Flasim edhe pak për planet e së ardhmes. Çka planifikoni? Tash kam studime. Jam studime. Inshallah me i përfundu studime. Ilahi të reja? Inshallah, patjetër. Do të na sjellni ndoshta çdo vit spote të reja, ilahi të reja. Inshallah. Mirë, flasim edhe pak për Ramazan. Në Prizreni është i njohur për traditë fetare. Si kalojnë njerëzit atje për Ramazan? Çfarë ka të veçantë? Po, ka atmosferë të veçantë. Xhamit mbushen me xhamat, alhamdulillah. Si në për kohët e namazit, si në për teravi, kemi xhamat. Ju ka ra që këtë Ramazan të dini edhe imam të fali namazin të teravive? Imami ka qenë aty vazhdimisht, vetëm se një herë kom dal imam. Pra si muezin e keni zëvendësu? Po, kur ka mundu. Shumë mirë. Atëherë mendu nëse s'ke edhe diçka me shtu, çfarë urimi ke për shikuesit tanë për Bajram? Ju uroj të gjithëve Bajramin. Inshallah Allahu na ka pranu ibadetet e bëra gjatë Ramazanit. Lut Zotin t'ju shpërblet të gjithë, sidomos stafit të festivës që i transmetoni ilahit vazhdimisht. Ju falenderoj dhe juve. Allahu ju shpërblet. Kemi kënaqësi, normalisht çdo projekt mirë ne përkrahim. S'është problem aty. Faleminderit edhe një herë që pas namazit e Bajramit erdhe tek ne dhe tani do të udhëtosh për Prizren dhe pra të kishim mysafir të parë në studio. Faleminderit dhe kënaqësi. Kënaqësia ishte edhe jona, faleminderit shumë. E të dashur miq, ne shkëputemi për pak çaste dhe në vazhdim do të ndjekim një material që kemi përgatitur që përshkruan gjithë mbarvajtjen e curinë e programeve të festivës gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. 5 maj ishte dita kur besimtarët po bënin përgatitjet e fundit për të filluar rrugëtimin në një muaj të veçantë. Sinjali i parë i këtij muaji ishte falja e namazit të teravive. Këta besimtarë përveç angazhimeve të ndryshme gjatë muajit të Ramazanit, tashmë tradicionalisht prisnin një program të begatë edhe në aspektin medial. Pikërisht ishte festiv në gjuhën shqipe, që kishte bërë gati skemën e veçantë programore për nder të shikuesve me rastin e Ramazanit. Përveç emisioneve dhe materialeve të cilët u bën gati para fillimit të këtij muaji, kjo skem programore ishte e shoqëruar çdo ditë me emisione të drejtpërdrejta. Meqense Ramazani është muaji i Kuranit, për shikuesit tanë prezantuam emisionin për mësimin dhe leximin e shkronjave të Kuranit, derisa shumë shikues shprehen mirënjohje për këtë emision, pasi që arritën të hynë në karvanin e lexuesve të fjalës së Zotit, pikërisht duke ndjekur këtë emision. Ashtu? Bukur? Kuizi i diturisë ishte sfidë e përditshme për shikuesit tanë. Shumë shikues prisnin me radhë për të bërë pjesë e këtij emisioni, ndërsa redaksia e kuizit të diturisë kishte përgatitur mijëra pyetje që kërkonin përgjigje të sakta nga garuesit. Normalisht, më të mirët u shpërblyen. Dhe ftojmë Ailinën që të na telefonoj në telefon pas përfundimit të emisionit dhe të kuptoj mënyrën e tërheqjes së shpërblimit jo vetëm të ditës së sotme, por edhe të ditëve të tjera. Shumë shpejt radha i vinte e emisionit Lexojmë së bashku. Ky emision solli atmosferë të jashtëzakonshme në secilën shtëpi, ku po ndiqej programi ynë për Ramazan. Megjithse në këtë emision kishte hapësirë për të gjitha moshat, ishin fëmijët ata që zënë hapësirë më të madhe, duke prezantuar drejt për drejt në studio. Ashtu edhe duke telefonuar nga vende të ndryshme të Kosovës dhe më gjerë. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. Nuk mungonin momentet të veçanta dhe emocionuese. Pasi që shikuesit kishin bërë dhikrin e mbrëmjes, ata ishin gati për të ndjekur me shumë vëmendje emisionin Freskia e Ramazanit, emision ky drejt për drejt dhe kontaktues që miqve tanë u dha mundësinë e inkuadrimit për të bërë pyetje nëpërmjet telefonatave. Dikush nga 1, dikush nga 2 e 3 pyetje, mesatarisht rreth 30 pyetje
merrnin përgjigje në këtë emision të drejt për drejt dhe kjo çdo ditë të Ramazanit. Të ftuar në këtë emision ishin hoxhallarët dhe mjekët, të cilët me shumë kënaqësi ishin të gatshëm që të ofrojnë maksimumin e tyre për shikuesit tanë. Kështu, shikuesi pati mundësinë e trajtimit të problemit të tij si në aspektin fetar, ashtu edhe në atë shëndetësor. Vullneti për punë të mëtejme shtohej edhe më shumë, kur prisnim telefonues që përgëzonin punën tonë dhe ndiheshin të lumtur për atë çfarë ofruam ne gjatë këtij muaji të bekuar. Ju përcjellim rregullisht edhe personalisht jam ere në Islam, po kam përfitu shumë për juve. Gjithçka dukej për mrekulli, skenografia, dizajni e deri te produkti final. Sigurisht, tërë ajo që u pa në ekranet tuaja televizive ishte realizuar nga persona të cilët qëndrojnë prapa kamerës dhe në dhomën e realizimit, puna e të cilëve nuk u ndal asnjëherë për 29 ditë me radhë. Shpresojmë që ky projekt dhe këto punë të jenë të pranuara tek Zoti i Madhërisëm. Urime Fitër Bajrami. Ky ishte pra materiali prezantues dhe dashur miq për gjithë atë se çfarë ndodhi gjatë këtij muaji të bekuar këtu në festiv, program i pasur televiziv vetëm për nderë tuajin me rastin e Ramazanit. Dhe në vazhdim ne do të flasim me nënkryetarin e KMSH-s në Tiranë, Laurent Luli, me cilin do të bisedojmë rreth atmosferës që po mbretëron në këto qaste në Shqipëri. Zotri Luli, përshëndetje. Përshëndetje. Urime festa e Bajramit. Faleminderit, urime dhe i ftuar, qoftë një Bajram i mbar për të gjithë besimtarët. Amin, faleminderit. Çfarë është atmosfera këto qaste në Tiranë, në ambientin ku gjendeni momentalisht? Atëherë, këtu në Tiranë sapo kemi përfunduar pjesën e faljes së ceremonisë së faljes së Bajramit, ku rreth orës 5:30 në mëngjes filluam me programin e Bajramit të faljes, siç e keni ndjekur, besoj, falja si vjetë u bë në sheshin Skënderbej, ku rreth orës 6 edhe kryetari i Komunitetit Musliman të Shqipërisë, Saçi Bujar-Spahiu, jo vetëm që priu namazin e Bajramit, por pastaj mbajti edhe hutbën e Bajramit. Dhe çfarë mesazhi përcolli? Kanë qenë disa mesazhe që kryetari përcolli në ligjëratën e tij, por në qoftë të theksojmë disa prej mesazheve ishte që të vazhdojmë ato vlera të cilat ne i fituam në Ramazan, të vazhdojmë jetën tonë, të mbajmë lidhjet farefisnore, të vazhdojmë me edukatën dhe moralin që e fituam nga Ramazani dhe një vëmendje të rëndësishme t'i kushtojmë familjes. Kjo që është kaq e shenjtë që Allah na ka falur. Këto ishin ndër mesazhet që kryetari theksoi në hutbën e tij. Po, dhe na thoni nderuar si ishte atmosfera e Ramazanit, çfarë projekte patët? Atmosfera ishte tepër këndshme. Faktikisht, siç e keni ndjekur këtu në Shqipëri, gjatë gjithë këtyre ditëve ka qenë një mod i bereqetshëm edhe vazhdimisht ka rënë shi dhe sot ne u fiksuam pak që se vërteta dhe menduam se do ta kishim të vështirë faljen në shesh, por elhamdulillah, koha ishte shumë e mirë dhe i gjithë organizimi i faljes, në të cilin morën pjesë me 10 mijëra besimtarë, kaloi shumë mirë dhe atmosfera ishte shumë e këndshme. Aty pastaj u përcollën edhe mesazhe të ndryshme dhe që një ceremoni e shkurtër, relativisht, por me mesazhe të shumta dhe me një atmosferë tepër të këndshme. Falja në shesh tashmë është tradicionale në Tiranë, apo jo? Tashmë është bërë një traditë që ne Bajramin këtu në Tiranë ta bëjmë në sheshet kryesore, jo vetëm kaq, por ne këtë traditë kemi vazhduar që mundësisht muslimanët në qytete të ndryshme që kanë mundësi ta vazhdojnë këtë traditë dhe në momentin që flasim sot ka patur një numër të madh muslimash që këtë traditë kanë vazhduar, pra kanë falur Bajramin në shesh, sepse aty jepet edhe mundësia ku mund të bashkohen të gjithë besimtarët në një ambient dhe ta përjetojnë së bashku këtë atmosferë të këndshme që na sjell Bajrami. Po. Dhe tashmë besoj se keni pritur në KMSH krerët institucional për t'ju uruar festën, apo jo?
Po, vazhdon tashmë janë këto pjesa e ceremonisë në orën 9 ne filluam që të presim institucionar, individ të ndryshëm, të shtresave të ndryshme, të cilët dëshirojnë të vinë të urojnë kryetarin dhe pjesëtarët e Bashkisë Islame këtu për Bajram dhe tashmë në momentin që po flasim po vazhdojnë vizitat e institucionarëve të ndryshëm, ambasadorëve, drejtues të shtetit, apo edhe besimtarë të thjeshtë të cilët vinë dhe urojnë kryetarin për Fitër Bajramit. Dhe besoj do të vazhdojmë deri në orën 12, ku pritet të ketë një fluks të madh të vizitorëve, të cilët do të vinë dhe do të vizitojnë. Shpresoj të keni çaste të këndshme dhe në fund i nderuar, cili është urimi juaj për shikuesit që po na ndjekin? Unë do të uroj të gjithë shikuesve, të gjithë besimtarëve, të gjithë bashkëkombësve dhe të gjithë besimtarëve gëzuar këtë Bajram të begat dhe ashtu siç erdhi me begatit e tij ky muaj, ashtu na gjetë edhe ky Bajram. Shpresojmë që ky Bajram na sjell mirësi dhe begati të pafundme për të gjithë besimtarët, jo vetëm por edhe për botën, kudo mbar. Ju falenderit shumë, urime edhe një herë. Falenderit edhe juve. Falenderit. Pra të dashur miq, ishte ky Laurent Luli, nënkryetari i komunitetit musliman shqiptar, që biseduam me të nga Tirana, i cili shpalosi atmosferën atje, që është e mrekullueshme. Ndërkohë vazhdojmë bisedën këtu në studio me kolegun tim Vegimin. Vegim, Ramazani kishte shumë aktivitete, zakonisht janë ngjarjet interesante që ndodhin në përbot, por edhe në vend. A keni përzgjedhur diçka që do të na veçoni për shikuesit tanë? Po, përveç që do të thotë që ka ndodhur shumë gjëra, ne jemi munduar që të sjellim diçka interesante për shikuesit. Kemi përzgjedhur të bëjmë një intervistë me disa zhvillues të softwareve të cilët kanë bërë një aplikacion për telefonat të mençur edhe për sistemin operativ iOS të Apple, por po ashtu edhe të sistemit operativ në Android. Një aplikacion që tregon kohët e namazit, por gjithashtu tregon dhe ka opsione edhe tjera që tregon drejtimin e kiblës, por ky aplikacion ka qenë edhe më herët i pranishëm në telefonat e mençur të përdoruesve, por e veçanta ka qenë se është plotësuar me opsione të reja gjatë Ramazanit, ka qenë një freski për përdoruesit, të cilët kanë mundur të shohin edhe materiale të ndryshme, ajete të ndryshme, hadithe, thënie të dietarëve. Andaj kemi përzgjedhur të bëjmë një intervistë me njërin nga zhvilluesit dhe themeluesit e këtij aplikacioni, të cilën i ftoj shikuesit ta ndjekim këtë intervistë. Atëherë të nderuar teleshikues, e ndjekim intervistën me Bardhyl Bytyqin. Të nderuar teleshikues, jemi këtu në zyret e disa djemve të rinj, programer, zhvillues softwarik, të cilët kanë zhvilluar një aplikacion për telefonat të mençur, një aplikacion që shërben si tagvim për të treguar kohët e namazit, njoftime të ndryshme për hyrjen e kohëve të namazit, drejtimin e kiblës, por edhe këshilla të ndryshme, thënie të dietarëve, ajete dhe hadithe të ndryshme, dhe sot do të diskutojmë pikërisht me njërin nga zhvilluesit e këtij aplikacioni, që njëkohësisht është edhe themelues i këtij aplikacioni, Bardhyl Bytyqi. Atëherë Bardhyl, a mund na tregosh çka është aplikacioni Umma, për çfarë shërben? Po, Begim, aplikacioni Umma, siç e se edhe ti, është e zhvilluar për telefonat e mençur Android dhe iOS, edhe shërben që me i ndihmu muslimanëve që me pas dhëna të përditësuara dhe gjithashtu të marrin njoftimet për kohët e namazit dhe shumë shërbime të tjera që Umma i ofron. Pse ky emër, pse Umma? Po, duke nisur nga ky koncept, Umma kemi dashur me i përmbledh më së miri që platforma dhe komuniteti që përdorin këtë aplikacion, që me pas një emër që i përfshin të dyjat. Umma si fjalë është fjalë arabe që do thotë komunitet. Atëherë edhe për platformën, edhe për komunitetin, kjo fjalë i përfshin të dyjat. Pra një aplikacion gjithëpërfshirës për komunitetin. Ashtu pra, saktë, një aplikacion gjithëpërfshirës. Na tregoni si funksionon pak a shumë aplikacioni, çfarë mund të kenë përdoruesit, çfarë shohin aty, çfarë gjejnë aty? Po,
fillimisht duhet ta sharkojnë nëpër App Store ose Play Store në Android. Pasi ta sharkojnë, duhet të jepen leje që me marrë lokacionin edhe që me mujt telefonin me ju njoftu për kohët e namazit. Pastaj është shumë e thjeshtë që në bazë të lokacionit tuaj ne i marrim të dhënat e takvimit dhe ju njoftojmë për të gjitha kohët e namazit, pastaj mund të shohësh drejtimin e kiblës e shumë shërbime tjera, por gjithashtu e kemi përfshi edhe përmbajtjen ditore, ku çdo ditë ofrojna përmbajtje të kontrollume, duke filluar prej përzgjedhjeve ajeteve nga Kurani famlar, pastaj hadithe sahih të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pastaj thënët e dietarëve, biografitë e dietarëve e shumë përmbajtje të tjera, ku çdo ditë freskohen këto dhe janë të reja. Përmendet se aplikacioni njofton për kohët e namazit, si kalkulon kohën, me çfarë llogaritje punon aplikacioni? Po, pasi që aplikacioni synimi i tij nuk është vetëm lokal, është edhe synim global. Në bazë të lokacionit mirën edhe kohët e namazit, mirë po këtu në Kosovë edhe në Ballkan, shtetet e Ballkanit i marrim prej bashkive islame. Për shembull këtu në Kosovë i marrim prej Bashkisë Islame të Kosovës, kështu që janë sakt që janë të përpiluar prej tyre. Bardula, mund na tregosh si ka filluar aplikacioni Umma? Po, është në fillim pasi që teknologjia po ecë me hapa gjigant, atëherë edhe ka pas nevojë që me ofru edhe zgjidhje kreative. E kemi pas që ka nevojë për zgjidhje kreative dhe profesionale. Dhe duke pa impaktin që aplikacionet sot kanë në jetën e përditshme të njeriut, atëherë e kemi marrë si synim që me zhvillu Ummën si koncept që me bën një zgjidhje më profesionale që sot janë nëpër Play Store ose App Store. Dhe fillimisht sa persona ka numëruar ekipi juaj dhe sa numëron aktualisht? Për momentin, synimi jonë është më zëru globalisht, mirë po për momentin jena fokusu veç këtu lokal dhe deri më tani i kemi afërsisht një 20.000 përdorues aktiv. Po, dhe Bardul, sa pjesëtar numëron aplikacioni Umma? Je vetëm ti apo ke filluar me ndonjë koleg këtë aplikacion? Fillimisht kemi filluar unë dhe Adonis Arifi, pastaj është bashkuar edhe Nuhi Ademaj. Sot jemi afërsisht 13 veta që punojmë, 10 veta full time dhe 3 janë part time që na ndihmojnë me marketing edhe shumë gjëra të tjera. Me zyre jemi në Prishtinë edhe gjithashtu edhe në Londër, ku është ekipi i marketingut. Bardule, përmendet se ju keni edhe përmbajtje ditore pra ajete të ndryshme, hadithe, këshilla të dietarëve, thënie të mençura. Si e siguroni këtë përmbajtje? Po, përmbajtjen kemi person të dedikuar që mirët me përmbajtje, edhe mundohemi që vazhdimisht përmbajtjen ta marrim nga burimet e sakta, në mënyrë që mos ketë keq kuptime. Gjithashtu konsultohemi me hoxhallar lokal këtu që të vërtetojmë për kontentin që është i saktë. Dhe Bardula, mund të tregosh se cilat janë synimet e aplikacionit Umma për të ardhmen, synimet e ekipit tuaj, çfarë mund të presin përdoruesit nga ky aplikacion të ardhmen? Po vegim, planet kështu lokal janë që muajin tjetër inshallah po e lëshojmë që pjesën e shitblerjes, ku komuniteti mund me pas qasje që me shit edhe me blet produkte. Pastaj planet më afatgjate janë që me depërtu nëpër tregun global që është edhe në Evropë, po gjithashtu edhe në Azi, në Turqi, Indonezi, madje është një shtet që ka shumë musliman. Dhe gjithherë duke pas parasysh njërën për shtyllave kryesore që na kemi është kualiteti, profesionalizmi. Atëherë Bardul, ne ju dëshirojmë suksese në të ardhmen. Po, faleminderit shumë Begim, gjithashtu shfrytëzoj rastin të ju uroj Bajramin gjithë muslimanëve. Këtë që. Faleminderit shumë. Ishte pra ky materiali që ka përgatitur Begim Rashiti, ndërkohë për këtë material do të flasim pak më vonë Begim, më duket tani ke në linjë një tjetër Si zakonisht do të sjellim atmosferën e Bajramit nga qytetet të ndryshme. Kësaj radhe kemi nga qyteti i Shkupit, kemi muftiun e këtij qyteti, Hoxhën Qenan Ismaili në linjë. Do të flasim për atmosferën e Bajramit me muftiun e Shkupit. Pra zotri Ismaili, selam aleikum. Urime Bajramin. Wa aleikum selam. Për herë dhe juve i që Bajrami,
njëkohësisht me lutje drejtuar Allahut Madhreshëm që edhe adhurimin bazë agjerimit dhe gjithë adhurimet tjera të muajit bekuar të ishin pranuara inshallah. Amin, faleminderit. Si është festa, si është atmosfera e Bajramit në qytetin e Shkupit sot? Jo rastësisht Shkupi tani mos paraqitem si një lokalist, por dallohet prej qyteteve tjera. Edhe dita festive sot filloi me faljen e namazit të Bajramit në xhaminë qendrore të Mustafa Pashës, që në mënyrë tradicionale Bajrami falet në këtë xhami, ku realizua edhe programi festiv në kuadër të programit që kishte të bëjë me faljen edhe të namazit të Bajramit, duke u kryesuar nga reisi i Bashkisë Fetare Islame, Haxhi Sulejman Efendi Rexhepi, ku më pastaj dha edhe një deklaratë natyrisht për gjitha media, duke më parasysh që Maqedonia është vend edhe multietnik edhe multikonfesional. Gazetarët edhe për ata që flasin gjuhën maqedone dhe për ata që flasin gjuhën shqip u dha një deklaratë e këtij dhe me këtë u rrumbullaksoi pjesa që ka të bëjë me xhamin, pastaj në zyret e institucionit bazë pra Bashkisë Fetare Islame, gjithë së bashku, gjithë muftilerët e gjithë Maqedonisë ishin të buar në atë vend, uruan Bajramin pritëm mysafir, kështu që ajo pjesa institucionale të them kalon në këtë formë. Po, dhe çfarë mesazhe u përcollën nga kreu i Bashkisë Fetare Islame në Maqedoni? Po mbi të gjitha u përcoll mesazhi që të jetojmë në paqe, në harmoni, duke më parasysh që edhe ne në Maqedoni jetojmë, thash edhe pak më herët, jemi një vend ku kemi pjesëtar të nacionaliteteve të ndryshme, por që gjithë që janë musliman, po kemi edhe të feve tjera. Mesazhi kryesor i kryetarit ishte që të mbizotroj paqja, respekti, ndërsjell e kështu me radhë. Po, dhe thatë se qyteti i Shkupit njihet dallohet për atmosferën e veçantë Bajramit, kanë filluar vizitat tashmë të qytetarëve tek familjarët e tyre, tek shoqëria, tek njëri tjetri në përgjithësi? Po, te ne ajo është pjesë e pandashme e Bajramit. Thashë pak më herët do të flas ndoshta dhe do të vërehem që mos keq kuptohem edhe të paraqitem si një lokalist, po Shkupi vazhdon të mbrojë ato traditat e vjetra të vizitave të ndërsjellta, saqë mund të vërehet, sepse Shkupi ndahet në atë pjesë nuk jetën më tepër, për shembull pjesëtar të fesë islame dhe nga ana tjetër ata të fesë tjetër. Kjo pjesa tjetër vërehet plotësisht, qoftë nga lëvizja në komunikacion, qoftë nga dyqanet shitore, qoftë nga çarshia, qoftë nga lagjet cilët janë të stërmbushura me njerëz që lëvizin pa ndërprerje, por që është e bukur dhe e mira jonë është që edhe ata që takohen në rrugë urojnë Bajram njëri tjetrit, edhe ata që vizitojnë familjarët, domethënë brenda shtëpive, të cilët pa ndërpresur brenda ditës, por të ne është traditu në Shkup krahas ditës së parë dhe dita e dytë, është po ashtu e stërmbushur me vizitat ndërsjellta ndërfamiljare. Po fëmijët kanë dalur në për rrugë për të mbledhur në lagje bombonet apo për të Po, është interesante ndoshta jo deri në atë nivel që ka qenë kur ishim ne të vegjël, mirë po s'do që tjetë vazhdon si traditë e këtillë edhe më tutje që fëmijët të shkojnë deri në derë që të urojnë Bajramin dhe natyrisht të marrin nga një dhuratë modeste, nga një ëmbëlsirë në shenjë të ëmbëlsuarit të shpirtit të besimtarëve të rinj. Atëherë, Zotri Ismaili, faleminderit që na solla atmosferën e Bajramit nga qyteti i Shkupit, faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe juve për inkuadrimin, sukses. Faleminderit. Atëherë të nderuar televizionistë, nga Shkupi patëm Hoxhën Muftiun e Shkupit, Qenan Ismaili, ndërkohë ne do të vazhdojmë këtu në studio me programin festiv të Bajramit. Hoxha na rikthej dhe gjim në atë veçlin, pra kur ishim edhe ne fëmijë na kujtoi mbledhjen e sheqerkave, bombonave të ndryshme, mbëlsirave, ndonjëherë edhe para nga ata cilët ju trokisnim në dyer për të haruar festën. Pra na rikthej në ato momente. Kjo gjithsesi ka qenë atmosferë në shumë qytete, edhe në Kosovë. Shkupi dallohet ndoshta pak më shumë në këtë aspekt që rrugët vërshohen nga fëmijët dhe duke qenë se shqiptarët atje jetojnë në zona më të janë vendbanime më të ngjeshura.
atje pra shkojnë shtëpi më shtëpi dhe... Që i bje se cila shtëpi pranon shumë fëmijë. Sigurisht, dhe përgatitën mjaft herët për këtë gjë, andaj gjithsesi është mjaft interesante. Por një traditë e tillë gjithsesi e kemi edhe këtu në Kosovë, në qytetet tona, dikun më shumë, dikun më pak. Në Ravec është shumë e theksuar. Për këtë e di, jam i sigurt është e theksuar, fëmijët dalin, vizitojnë jo vetëm të afërmit, fëmijët edhe me gjerë për të uruar Bajramin edhe për të pranuar dhuratat. Gjithsesi edhe në Prishtinë është evidente që fëmijët merren me vete gjatë vizitave të ndërsjella me familjarët për të mësuar edhe ata me këtë atmosferën e Bajramit edhe me këtë rast gjithsesi marrin edhe shpërblime të ndryshme. Kjo është shumë e mirë, kështu trashëgohet kjo traditë dhe kultivohet ajo që është shumë e vlefshme në Islam, pra lidhja me farefisin dhe me të tjerët. Doja të kthesh edhe pak te materialin që ndoqëm pak më herët, e ke aplikacionin Umma në telefon? Po, patjetër. Është i lehtë për tu përdor? Gjithsesi, arsyeja pse kemi përzgjedhur që të bëjmë një material të tillë, ta prezantojmë këtë aplikacion është ka pasur edhe më herët ka pasur aplikacione të tilla. Dhe vazhdimisht kemi mundësinë për aplikacione të ndryshme. Ka shumë besimtarë që kanë bërë aplikacione të ndryshme dhe shumë të dobishme për besimtarët që u lehtëson përdorimin dhe adhurimet e ndryshme me rikujtime të ndryshme, qoftë për leximin e surës Kehf apo kohëve të namazit, për gjetjen e kiblës, drejtimit të kiblës. Por është më i kompletuar ky aplikacion? Po, kemi pasur edhe takvimin e Hasan Canës, edhe aplikacione të tjera nga shumë besimtar, por veçanta këtij aplikacioni ishte se gjatë Ramazanit u plotësua me materiale të shumta, kishin përdoruesit kishin mundësi besimtarët të kenë më shumë materiale veçanërisht për Ramazan. Dhe jo çfarë materiale, sepse u tha aty që konsultojnë njerëz kompetent për patjetër konsultojnë me hoxhallarët për çdo material të publikuar, për çdo ditë të Ramazanit ka pasur materiale të ndryshme edhe lidhur me Ramazanin dhe e veçanta është se i gjithë ky aplikacion ka filluar si entuziazëm nga dy programer, Adonis Arifi dhe Bardhyl Bytyqi, por që kjo nuk ngelet vetëm entuziazëm për aplikacionet për fe, nuk janë vetëm në bazë të entuziazmit dhe pastaj të ngelen ashtu, mund të zhvillohen, të bëhen edhe profesionale dhe siç e ceki edhe Bardhyli, tashmë janë bërë skuadër prej 13 vetash dhe e mbajnë edhe veten financiarisht, pra janë shndruar në kompani. Pra janë shtuar vendet e reja të punës. Sigurisht, dhe ato me aplikacione fetare, pra nuk është diçka që mbetet vetëm entuziazëm, vetëm diçka që gjithsesi është për qëllim edhe fitimi shpërblime, por kjo tregon është një shtytje për gjithë programerët, për gjithë ata që merren me këtë lëmi se edhe me aplikacione fetare mund të bëhet të arrihet diçka profesionale dhe madje edhe të krijohen kompani të ndryshme dhe të hapen vende të reja pune. Pra ideja ishte që të zgjerohen. Flasim pak vegim edhe për një fakt tjetër të cilin e kishim çdo ditë në Ramazan, ishte kuizi diturisë. Edhe çdo ditë ishte parashikuesve për të sjellur pyetjet ndonjëherë më të lehta, ndonjëherë më të vështira. A kishte të vështirë gjatë gjithë Ramazanit të merresh me këtë punë? Gjithsesi, kuizi diturisë është një emision që kërkon një angazhim mjaft të madh dhe andaj edhe kemi kërkuar mirëkuptimin e shikuesve, pyetjet e shumta të ndryshme që i kemi pasur gjatë gjithë Ramazanit. Jemi munduar që gjithsesi pyetjet e para të jenë më të lehta, që të kenë mundësi edhe fëmijët të përgjigjen ato pyetje, por mandej kanë shkuar duke u vështirësuar pyetjet dhe kemi pasur telefonues të shumë që madje kanë thirrur edhe nga 10-15 minuta para kuizit për të zënë lidhjen. Kemi pasur mjaft ankesa se nuk kanë arritur të zënë lidhjen për të inkuadruar në emisionin tonë. Flasim më gjithësisht edhe pak për këto, por tani kemi telefonatën e parë nga shikuesit, të cilën do ta mirëpresim. Alo? Alo? Ndërshtoj telefonata edhe kishte edhe fitues të ndryshëm, dikush disa herë fitoi. Po, kemi pasur mjaft konkurrencë të fortë, veçanërisht ka qenë Ailina. Kush e përbënte më shumë atë konkurrencën? Po, veçanërisht ishte Ailina që ishte telefonuesja më e suksesshme kuizit të diturisë gjatë gjithë Ramazanit, ishte 6 herë fituese, pastaj aty ishin edhe Harisi nga Ferizaj, Blerimi, Brikena, Arbulonit, të cilët
çdo emisioni, çdo ditë thuaj se ishin konkurrentët kryesorë të njëri tjetrit dhe herë fitonte njëri, herë tjetri. Ka qenë mjaft e veçantë. Parisin e kemi pasur në emision çdo ditë nga telefonues të parë, por po ashtu na ka telefonuar edhe te emisioni Lexojmë së bashku me një lexim të mrekullueshëm të Kuranit. Dhe kemi mirëpritur gjithsesi çdo ditë në emisionin ton, por e veçanta ka qenë se kemi pasur shumë telefonues të rinj, por kemi pasur edhe telefonues që kanë qenë aktiv gjatë viteve të kaluara, por që këtë vit sigurisht edhe janë rritur, por edhe kanë qenë të angazhuar me punë të ndryshme dhe kur kanë telefonuar në këtë emision, siç ka qenë Shqipdoni, fituesi i viteve të kaluara, nga shikues më të suksesshëm të viteve të kaluara, jemi çmallur me të dhe kemi pasur, do të thotë, kemi shfrytzuar rastin, ndërkohë që edhe këta telefonues mjaft të suksesshëm janë ndjer shumë komod që të bëj pyetje edhe jashtë skenarit, do të thotë, jashtë pyetjes së shfaqur në ekrane, kemi biseduar shumë lirshëm dhe e kam pasur atë lirinë që t'i pyes për çdo gjë sepse tani kemi një telefonues, shohim mos është ndonjëri prej atyre që kanë marrë pjesë në quiz. Alo. Shpresojmë. Alo. Selam aleikum. Si jeni sot? Urime festën e Bajramit. Urime dhe juve. Po si është atmosfera aty në shtëpinë tuaj? Se vjes që dëmo, begim rastistin e kam, zame e kam gjallë, se kam, urime të gojë shumë. Faleminderit shumë për urimin tuaj. Amin, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Dhe kemi tani një tjetër telefonues. Po vegim të ta inkuadrosh? Po. Alo, urdhroni? Alo? Vizita, selam aleikum. Aleikum selam. Si po kaloni gjatë kësaj dite festive të Fitër Bajramit? Si është atmosfera në shtëpinë tuaj? Alo? Po, ne po ju dëgjojmë shumë mirë. Kisha dosh me avru shumë këtë fest. Faleminderit shumë. Sholla ju pret e mora i shkën gjithë viti fatlum. Amin, faleminderit shumë. Po ju si po kaloni gjatë kësaj dite festive të Bajramit? Si është atmosfera në familjen tuaj, në shtëpinë tuaj? Mirë, elhamdulillah, shumë e kalu muajin e Ramazanit. Keni filluar me vizita tashmë? Keni pranuar mysafir? Do të dilni diku pastaj për të bërë vizita për këtë fest? Jemi gëzim në harmoni. Ende ju se tash masurës 11 e kemë ashtu e kemë prej bobës, prej gjysh nga kanë dënë. Dhe nga na telefonani me këtë tradit kështu? Nga Prishtina. Nga Prishtina, po, patjetër. Faleminderit shumë për urimin tuaj. Ju dhosh zotit sukses shumë se jeni shembull. Selam aleikum. Aleikum selam, faleminderit. Edhe njerë urime edhe juve. Pra shikuesit fillimisht po shoqërojnë në programin ton, pastaj vazhdojnë me vizitat. Do doja edhe një detaj vegim te quizi diturisë, ky projekt shumë i madh që ishte gjatë gjithë Ramazanit. Apo kemi telefonuar që do ta mirëpresim. Alo? Alo? Selam aleikum. Dështoj kjo telefonat, kemi një tjetër, urnoni? Alo? Aleikum selam. Si jeni sot? Kushtrimi jam. Kushtrim, si je? Mirë jam. Urime festa e Bajramit. Urime dhe juve festa e Bajramit, prej për Kosovës jam të thirë. Faleminderit. Juroj krejt tonëve muslimanëve ka do që jonë Bajramin, në Shkupe, në Shqipnije, në Presheve. Në gjitha troje shqiptare? Në krejt troje shqiptare. Po na thuaj si është atmosfera aty në shtëpinë tuaj në fushë Kosovë? Shumë mirë është, shumë e mirë është. A ishit në xhami për të falur namazin e Bajramit? Po. E po fal namazin e Bajramit. Po për Ramazan si keni kalu? Mirë, shumë mirë kemi kalu me emisionin e ju, shumë mirë kemi kalu me leximin e Koranit, me ato me ligjratat e hoxhëve, me shumë emisione të mira, shumë i kemi.
Me agjerim shumë mirë kemi kalu. Po na vjen shumë mirë. A keni ndonjë urim veçantë? A doni me përshëndet dikën special nëpërmjet këtij emisioni? Ndonjë urim Familjar. krejt uroj Bajramin tanëve shikuesve, edhe familjeve, edhe atë në Shkup që jonë se e kom nusën për Shkupit e kom. Shumë mirë. Pra pas këtë lidhje me vendet ndryshme të trojeve shqiptare. Faleminderit shumë për këtë telefonat. Kalofshi edhe ju sa më bukur. Faleminderit. Po, kemi edhe një tjetër telefonat, alo? Alo? Alo. Urime Bajramin. Nuk e dini se po na dëgjon shikuesi? Po? Si duket dështoj kjo telefonat, kemi një tjetër telefonues. Alo? Urnoni? Alo. Selam aleikum. Aleikum selam wa rahmatullah. Urime Bajramin. Apo na dëgjon? Po shumë mirë. Urime festa e Bajramit. Si keni kalu? Mirë, po kalojmë shumë bukur në këtë emision dhe jemi shumë të lumtur kur po bashkëbisedojmë edhe me juve dhe po na tregoni atmosferën festive të Bajramit. Si po kaloni ju sot aty në ambientin ku jeni? Zoti ju shpërblet se na keni kënaqur me emisionin me thën Ramazanin, ju kemi përcjell. Dhe si kaluat ju gjatë Ramazanit? Mirë, na kaloi mirë shumë. Alhamdulillah. Dhe kë do ta përshëndetni nëpërmjet këtij emisioni, do t'ja uroni Bajramin? Po gjithë muslimanëve krejt rrugën të fshehtë. Faleminderit shumë. Kalofshi sa më bukur gjatë kësaj dite. Po, edhe ata që janë luftë, që janë smute, çnushë të gjithë. Amin. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Kalofshi bukur. Kemi një tjetër telefonues vegem. Alo, Rani. Selam aleikum. Aleikum selam. Urime festën e Fitër Bajramit. Alo. Po, ju dëgjojmë shumë mirë. Ju përshëndes për Mitrovicës në gjati. Përshëndetje në gjatë. Si jeni, si po kaloni? Mirë, elhamdulillah, po ju si po kaloni? Si është atmosfera e Bajramit në Mitrovicë sot? Bajrami atmosfera shumë e mirë Mitrovicë ka qenë. Kemi dalë me falë Bajramin këtu, në xhami tonë, kemi ngu ligjeratën, hudben e Bajramit, falem edhe tash në për familje të bo Bajram. Kishte shumë besimtar në namazin e Bajramit? Shumë, Mitrovicë ka shumë. Sigurisht. Mitrovica ka shumë besimtar. Dhe si kaluat ju gjatë Ramazanit? Mirë kena kalu në Ramazan, inshallah që Allah me ka pranua agjërimin. Na kena kalu mirë, inshallah të Allah gjojna shpërblimin. Amin. Dhe tashmë pra kanë filluar vizitat e qytetarëve të vizitat do të vizitoni edhe ju familjarët tuaj? Do të vizitoni edhe ju familjarët tuaj tashmë? Po, patjetër. Me njerë kemi fillu me njerë mas falet Bajramit, e kemi si tradit edhe e bushkojmë bajmë Bajram rem, këto në para krabone për kojshijet qëto. Do t'ja uroni Bajramin dikujt? Po, Bajramin gjithë muslimanve. Faleminderit shumë. Allah inshallah ka pranuar agjërimin edhe gjithë muslimanët Bajramin ja urojnë. Amin, faleminderit shumë për këtë urim. Adiu. Dhe para se të shkputemi të ndjekim një ilahi, vegim desha të përmendi edhe një detaj interesant që ndodhi ka fundi Ramazanit te kuizi i diturisë, kishim një shikuese e cila mendonte se është inkuadruar në emision dhe po jepte përgjigje të sakta. Ishte Nazmia e cila më pas një dite apo dy ishte shumë e suksesshme pastaj në garë. Po, pikrisht Bujar, ishte mjaft interesante kjo që ndodhi, unë isha totalisht i papërgatitur, nuk e dija se çfarë po ndodh. Shikuesja filloi të jep përgjigje të cilat i kishte dhënë një shikues tjetër paraprak dhe sigurisht fal intervenimit të shpejt nga regjia të cilët më kontaktuan përmes dëgjuesës së kisha në vesh, më treguan se telefonuesja ka menduar se është e inkuadruar në emision dhe ka dhënë përgjigje.
dhe gjithsesi u bë atmosferë e mirë. U bë pak atmosferë, ishte pak një keq kuptim aty, por ishte një atmosferë mjaft interesante që janë patjetër të këndshme këto gjëra kur ndodhin gjatë emisioneve të drejtë për drejta dhe siç e cekë edhe ti, pastaj ditën e nesërme shikuesja ishte mjaft e suksesshme, madje ne kemi vendosur që ta shpërblejmë këtë shikuese me një libër për përpjekjet e saj, për të dhënë përgjigje të sakta, për të mësuar diçka të re dhe ka tentuar të na telefonoj vazhdimisht, e kemi pasur disa herë në për emisionet e kuizit të diturisë, por edhe me pyetjet e saj në emisionet drejt për drejt Freskia Ramazanit. Dhe tani të dashur miq, ne do të vazhdojmë edhe më tej të shoqërohemi me emisionin festiv të Fitër Bajramit. Tani shkputemi për pak çaste sapo të vijë mysafiri radhës në studio, më pas rikthehemi për të ndjekur intervistën tjetër. Atëherë të nderuar teleshikues, rikthehemi në studio për të vazhduar programin festiv me një tjetër të ftuar këtu në studio, por paraprakisht do të shohim edhe atmosferën e Bajramit nga vende të ndryshme në linjë telefonike. Kemi hoxhën Sabri Onuzi nga kryeqyteti i Norvegjisë Oslo. Zotri Onuzi, selam aleikum. Urime festën e Fitër Bajramit. Aleikum selam wa rahmatullah. Faleminderit edhe juve, inshallah u qoftë në hajër e me thatë kjo festë e madhe Fitër Bajramit. Amin. Si është atmosfera e Bajramit në Norvegji, përkatësisht në qytetin e Oslos? Po, natyrisht se nuk mungon atmosfera e Bajramit edhe në këto vende, edhe pse jemi me pakicë musliman, po si do qoftë mirë ka qenë këtu në Oslo, realisht ekzistojnë 2 xhami, 2 qendra shqiptare. Ka shumë shqiptarë atje? Më falni? Ka shumë shqiptarë në Norvegji? Ka shumë shqiptarë, dikon afër 20.000 konsiderohet numri i shqiptarëve që vinë nga Kosova, Maqedonia dhe Shqipëria. 20 deri 24.000 saktësisht nuk dihet për shkak se vinë nga 3 qytete, e për ata nuk e dim bash saktësisht. Mirë, po aty si do të numri. Dhe si është jeta fetare në Oslo? Më falni? Dhe si është jeta fetare në Oslo? Po, fatmirësisht mirë është, ajo që ka ndoshta është edhe informatë e re edhe për juve dhe për teleshikues, është se Osloja ka dikon 70 xhami, 70 mesxhide. Dikon 6 apo 7 xhami janë me minare. Jeta fetare realisht ka aktivitete të ndryshme, ka atmosferë të besimit, ka atmosferë të Ramazanit, ka atmosferë edhe të Bajramit. Pra, po mundohemi brenda mundësive dhe kushteve që i kemi me jetu si musliman, me jetu si besimtar. Po, gjatë Ramazanit ka pasur aktivitetet të ndryshme? Po, realisht ka në Oslo, pra kemi disa xhami që teravit i përfundojnë me hatme, edhe numri i tyre vetëm unë sa i di ka dikon 4-5 xhami që gjithë natën e kalojnë domethënë në namaz të teravive. Ajo që ka ndoshta vlen me u tekstu është se në këto momente apo edhe ky Ramazan na gjeti pak me një kohë pak më gjatë. Domethënë iftarin e fundit e kemi pas në ora 10:30, ndërsa syfyri në ora 2:30, diku në ora 12 fillon namazi teravive. Realisht për këto 2 orë jemi mundu me adhuru Allahun te bareke ve teala është ta kemi pas mundësi. Dhe këshim vështirë besimtarës të agjerojnë Ramazan në këtë kohë kaq të largët? Po, realisht është pak vështirë. Mirë, po duke pas parasysh kohën që është pak më e butë, më e freskë. Dhe ka dash Zoti i Madh që ky Ramazan realisht ka qenë shumë një kohë e lehtë, shumë një kohë e butë, e mirë. Kemi kalu pa problem. Domethënë kemi kalu bukur, kemi kalu mirë. Po, zotri, ndërsa tash duke shku kadimri natyrisht se vjen duke u shkurtuar, patjetër. Zotri Onuzi, ndërkohë kemi parë që në disa qytete të Norvegjisë besimtarët nuk kanë pasur mundësi që t'i masin kohët në mënyrë të rregullt, nga se nuk ka pasur lindje dhe perëndim të saktë të diellit. Si kanë vepruar besimtarët, si kanë agjëruar, si ja kanë dalë ata? Po, është pjesa veriore e Norvegjisë, atje ku vera është 6 muaj
domethënë pa ndërprer dielli nuk perëndon, nuk shtihet. Ka 6 muaj ditë, ndërsa dimrit kalon në 6 muaj në një lloj errësire, nuk është errësirë komplet e plot. Mirë po, realisht është pak e rëndë. Mirë po, kjo pjesë e besimtarëve që jetojnë në për këto qytete, mahen apo udhëzohen sipas qyteteve më të afërta ku ka lindje dhe perëndim, me Oslon, apo qytetet pak që janë më në mes të Norvegjisë. Si Stavanger kështu më radh. Po, dhe rikthehemi edhe një në qytetin e Oslos me atmosferë. Besimtarët fillojnë vizitat e tyre tek njëri tjetri apo është ditë pune dhe do të fillojnë tek pas përfundimit të orarit punës? Varësisht, domethënë ka ata të cilët dëshirojnë, e kanë atë drejt me kërku ditë pushimi dhe fatmirësisht shteti, qeveria, vendi, domethënë ka një ligj i cili e aprovon këtë, prandaj ata të cilët kanë kërkuar me kohë, vetëm se duhet të informohet me kohë kryeshefi apo vendin e punës ku e ka, nuk ka problem. Po ashtu edhe në shkolla nuk ka problem. Ka domethënë një lloj mirëkuptimi për 2 festat e Bajrameve. Atmosfera tash është mirë, atmosferë ka për shkak se vrehet edhe në Oslo, domethënë nuk është çuditje edhe në Oslo, edhe në qytetin e Oslos vrehet festa e Bajramit, vrehen njerëzit me gëzim, vrehet garderoba e tyre gjatë rrugës. Pra është një atmosferë mirë, po natyrisht se nuk është si në Prishtinë apo në vendet tona shqiptare. Atëherë, zotëri Jonuzi, faleminderit shumë që na sollët atmosferën e Bajramit nga qyteti Oslo së Norvegjisë. Urime edhe një herë Bajramin juve dhe gjithë besimtarëve që ndodhen atje. Zoti ju shpërbleft, faleminderit shumë, kishim kënaqësinë të jeni pjesë e emisionit juaj. Ju uroj, ju përgëzoj për emisionet që i keni pasur gjatë Ramazanit dhe këto që i keni tash. Lutim Zotin për sukseset më të tjeshme. Faleminderit shumë edhe një herë. Atëherë në linjë të drejtë për drejtë patëm Hoxhën Sabri Jonuzi nga Oslo e Norvegjisë. Ndërkohë programin do ta vazhdojmë këtu me një tjetër të ftuar, ai është Uvejs Haxhi. Uvejs, selam aleikum, mirë se erdhe. Aleikum selam, mirë se u gjet. Uvejs, si kalove për Bajram ditën e sotme? Alhamdulillah, sonte ishim në xhaminë e madhe në Prishtinë me grupin e korit i cili është i përzgjedhur nga Bashkia Islame. Po. Alhamdulillah, kaluam mirë, çaste të mira të Bajramit. Dhe çfarë pjesë të programit pate aty, çfarë performove? Këndove ndonjë ilahi apo Kur'an? Këndova një pjesë të ilahis, po kam pas edhe pjesë të Kur'anit, të cilat i kam recituar. Po. Ndërkohë na trego si kalove gjatë Ramazanit. Alhamdulillah, falenderoj Allahun xhaleshanu që ma ka mundësu me përjetu edhe këtë Ramazan dhe lusë Allahun xhaleshanu që të na i mundsoj edhe Ramazane tjera mi përjetu. Kam qenë imam në xhamin Matini, po, tek Hoxha Fadil Musliu. Ke qenë edhe vitin e kaluar, apo? Po, edhe vitin e kaluar. Dhe kemi kaluar alhamdulillah shumë mirë, atmosferë e mrekullueshme, shumë mirë kemi. Dhe është çfarë ndjenje është të dalësh në këtë moshë kaq të re, tu prish besimtarëve, është një xhami mjaft të frekuentuar me besimtarë të shumtë, është presion tu prish gjithë atyre besimtarëve në namaz të natës, në taravih. Po, sidomos në fillim është pak më vështirë. Por me kalimin e kohës lehtësohet dhe mësohesh. Pastaj adaptohesh dhe bëhet e zakonshme. Ndërkohë ke qenë edhe në xhami tjera, ke vizituar edhe xhami tjera gjatë Ramazanit apo vetëm tek xhamia Matini? Po, kam qenë në xhamin e Tiranës, qyteti i Shqipërisë. Kam qenë mysafir për një natë dhe aty ishte atmosferë shumë e mrekullueshme. Kishte një numër i madh i besimtarëve aty. E falenderoj Hoxhën Ahmet Kalajen, i cili më ftoi dhe shpresoj që edhe Ramazanit tjera t'i vizitoj këto vende. Dhe kemi parë ato recitimet e mrekullueshme që janë shpërndarë në internet, madje edhe nga vetë Hoxha Ahmet Kalaja. Dhe si u pritën besimtarët atje, si ishte atmosfera e namazit të taravive, namazit natës në Tiranë? Po, ata na pritën shumë mirë dhe ishin shumë të lumtur, sidomos ata gjithmonë ishin të lumtur, po sidomos atë natë ishin shumë të gëzuar që e kishin një mysafir nga Kosova. Na pritën shumë mirë, atmosfera ka qenë shumë e bukur, shumë besimtar ishin në namaz.
ashtu. Uvejs, ju jeni edhe hafaz i Kuranit, na tregoni si keni arritur të bëheni hafaz? Në moshën 14 vjeçare kam fillu mësimin e hifzit. Në moshën 16 vjeçare kam përfunduar hifzin. Për 2 vite keni përfunduar hifzin. Për 2 vite. Ka qenë e vështirë? Ka qenë në fillim e vështirë, por hifz është një punë i cila duhet çdo ditë të merresh me të deri në vdekje. Domethënë çdo herë është vështirë dhe duhet të punosh mbas. Ku e ke mësuar hifzin? Në Gjakov, Instituti i Hifzit për Kur'an që është nga shoqata Dianeti hapur. Dhe çfarë metoda si e ke mësuar? Çfarë metoda ke përdorur? Aty është një metodë e turqve, e cila quhet medevra. Domethënë janë si një lloj bon hatme në një xhuz faqen e fundit, xhuzi i dytë faqen e fundit dhe kur e përfundon, pastaj kthesh faqen e parafundit dhe të fundit e përsërit që e ke mësuar më herët. Dhe ashtu derisa i përfundon krejt Kurani, 20 domethënë rreth i bën. Ashtu. Ndërkohë Uvejs ti këndon edhe ilahi të ndryshme, si arrin t'ia dalësh me të dyja? Po për mua është Kurani parim, pastaj ilahi janë si një lloj hobi kur kam kohë dhe këndoj edhe ilahi. Po dhe keni projekte për të ardhmen, çfarë projekte presin njerëzit nga Uvejsi? Insha Allah, unë kam ëndër që një ditë ta injizoj tërë Kuranin, pastaj për ilahi nuk është e rëndësishme. Po, kur jemi tek injizimi i Kuranit, sigurisht keni lexues të preferuar. Cili është lexuesi juaj i preferuar? Kam shumë recitues të preferuar. Mund ta tregoni ndonjë prej tyre? Mund t'i veçoj disa, ata janë të Egjiptit, sikur që janë ata Minshawi, Husari, Mustafa Ismail, do të thonë këta më të vjetër. Po edhe në kohë të sodit ka disa recitues që më pëlqejnë. Dhe për gjithë ata që duan të fillojnë hifzin apo edhe të mësojnë diçka nga Kurani, cili nga këta lexues është më i përshtatshëm për të mësuar leximin, sepse ndonjëherë mund të përcjellim ndonjë lexues që është i shpejtë, por që nuk mund ta mbajmë ritmin e tij. Çfarë do preferoni ju lexuesve fillestar? Po aty më varet edhe prej shijes së njeriu, dikujt i pëlqen një recitues tjetër. Po, domethënë prej këtyre recituesve të vjetër, cilin do që e zgjedh është i mirë për mësimin e Kuranit. Po, dhe me që i kemi këtu në studio dhe donim të dëgjonim diçka nga disa ajete të caktuara. Inshallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين صدق الله العظيم. Mashallah, Allah të shpërblet për këtë lexim mjaft të bukur. Uvejs na tregon duhet shumë përsëritje për të qenë, për të mbajtur mend, për të mos e harruar. Po duhet përsërite çdo ditë dhe gjithmonë, sepse po nuk e përsërite, domethënë harrohet shpejt. Po, çfarë këshilla do t'u jepni atyre që dëshirojnë të fillojnë hifzin? Është e vështira të arrihet të bëhesh hafëz, sepse shumë njerëz fillojnë por dorëzohen. Çfarë do të thoni, çfarë do t'i porosisni këta persona? I këshilloj ata persona që dojnë të fillojnë të merren me Kuranin, ta kenë një mësues
i cili është mjaft i mirë për Kur'an për ta mësuar dika, dhe të mësojnë me mësuesin çdo ditë, të ndëgjojnë Kur'an sa më shumë, dhe ashtu. Me kalimin e kohës do t'i kuptojnë ato metodat e nxënjes përmendsh dhe shpresoj që kanë me përfundu. Dhe për fund si kalon Uvejsi për Bajram? Për Bajram... Ke qenë në shtëpi akoma? Jo, nuk kam qenë. Ke qenë në programin e xhamisë së madhe. Po, nuk kam qenë ende në shtëpi, por shpresoj që tash kur të shkoj të kaloj sa më mirë. Po ashtu edhe gjatë Ramazanit ke qenë lashtë shtëpisë me angazhimet e Ramazanit, Taravit në xhamin Mati 1, por edhe në xhamit të tjera që ke qenë në Tiranë. Të ka marrë malli për familjen gjatë gjithë kësaj kohe? Po, sigurisht që po. Në rregull, atëherë Uvejs edhe një herë urime Bajramit, faleminderit që ishin në studio me ne. Faleminderit edhe juve. Atëherë të nderuar televizionistë, studio me ne ishte Uvejs Haxhi, ndërkohë ne do të ndjekim një intervistë përgatitur nga kolegu im Bujar Isma me një doganjer dhe me një geodet. Ndjekim intervistën, pastaj rikthehemi me pjesën tjetër të programit. Gjatë muajit Ramazanit kem kaluar shumë mirë, duke u taku me familjar, duke organizu iftare, duke tentu dhe tëtë që ato obligimet që i kem në muajin e Ramazanit i përmbushim mënyrën sa më të mirë. Unë punoj në doganat e Kosovës dhe punoj në qendër, në Prishtinë. Si s'dihet dhe tëtë doganat e Kosovës luajnë një rol të madh në ndërtimin e shtetit të Kosovës dhe shpresojmë se jem duke e zhvillu këtë shtet dhe tëtë me hapat sigurt. Sa i përket vështirësive, unë për veten time po flas, nuk kum pas vështirësi, përkundrazi do thotë Ramazani ma ka imponu një orar me cilin do thotë jem mundu do thotë edhe punës do thotë mi jep atë hakun. Mirë po edhe në anën tjetër edhe lutjeve, duave, ibadeteve do thotë mi jep atë pjesën e tyre. Praktika fetare do thotë në punën tonë nuk na pengon. Në një arsye, sepse si dihet, do thotë praktika fetare nuk merr shumë kohë. Është do thotë Zoti i Madhërisht nuk na ka obliguar me diçka me cilën do thotë nuk mund me arrit, por do thotë normal që ato cilat jemi të obliguar me bëu do thotë si namazin për shembull, nuk kem asnjë vështirësi do thotë, sepse e kem kohën e pauzës. Urimi im është që do të shpresoj që Allah na ka pranuar ibadetet, edhe na ka bërë do të më të devotshëm edhe më të mirë do të në fund të Ramazanit, edhe shpresoj që na ka pranuar gjitha ato lutjet, edhe ju uroj do të një festë të lumtur me familjarët e juve, edhe gjithashtu ju falenderoj edhe juve si televizion PIS TV, i cili do të na ka freskuar gjatë gjithë muajit Ramazanit me emisione të ndryshme. Padyshim ky muaj Ramazanit ka sakrificat e veta. Kishte vështirësi pak a shumë gjatë këtyre ditëve të Ramazanit puna, për arsye që është një punë e lëshme, ka angazhime në teren, dhe kjo pak a shumë e bën që t'jetë pak me vështirë se sa ditëve tjera jashtë Ramazanit, mirë po alhamdulillah ky muaj ka qenë pak me i lehtë prej viteve të kaluara. Puna jonë si gjedet është që na bjen me pas punë më shumë në teren, kemi të bëjmë me ndërtimin e objekteve, ku i bëjmë për cilën e objekteve që bëhen objekteve ndërtimore, po ashtu kemi punë edhe me punë katastrale, duke pasur parasysh kohën cilën e kemi pas në dispozicion gjatë këtij muaji, edhe është dashur që pak a shumë të mundohemi të bëjmë punë me përpikmëri. Në kohën e lirë jemi mundu që me shfrytëzu për adhurime dhe për ibadete, edhe pse ndoshta koha nuk ka qenë aq e vëleshme gjatë ditës, mirë po në mbrëmje pak a shumë edhe në kohën e syfyrit jemi mundu që të merrem me leximin e Kuranit ose me ndonjë lloj të ibadeteve të tjera. Nuk është që Ramazani ka ndikuar që puna jonë të ndalet ose për shkak të agjërimit ndonjë ditë mos punojmë ose diçka tjetër. Agjërimi ka qenë për shpirtin, si me thonë, mirë, po prapë se prapë puna ka qenë ajo e cila ka vazhduar edhe gjatë i muajit Ramazanit. Bajram të këndshëm, inshallah presim edhe shumë Ramazana tjerë edhe.
Vazhdojmë tutje shikues të nderuar, atmosferë shumë e bukur këtu në studio, këtu në PIS TV, por shpresojmë të jetë e bukur edhe në ambientet tuaja familjare ku po përcjellni programin ton. Në vazhdim do të kemi një bisedë tjetër, kemi një të ftuar tjetër në studio, është me neve profesori Jakub Çunaku, me cilin do të flasim për aktivitetet e medreses, i cili një herësh është pra drejtor i medreses Alaudin në Prishtinë, të cilit i dëshirojmë mirëseardhje. Mirë se vini nderuar. Mirë se gjemë, faleminderit shumë. Urime edhe njëherë tani në prezent të shikuesve festën e Fitër Bajramit. Faleminderit shumë, urime edhe për ju edhe për gjithë stafin e PIS TV-s. Faleminderit shumë. Si kaluat sot, si filloi dita, jemi në paradite? Ishte një ditë shumë festive, për faktin që me plot kuptimin e fjalës kemi qenë shumë të lumtur, jo që kemi përfunduar një ibadet, po duke shpresuar që nëpërmjet këtij ibadeti kemi fituar kënaqësinë dhe razinë e Allahu xhaleshanu. Andaj që nga mëngjesi i hershëm ju kemi mësuar xhamiave shtëpive të Allahu xhaleshanu dhe kemi filluar me ato tekbire cilat janë edhe të preferuara me sunetin e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Xhamia të stërmbushura me vëllezër xhamatlin, kemi fal namazën e sabahut bashkërisht me fshatarët ku në vin nga fshati dhe më pastaj kemi vazhduar me ligjëratat dhe me namazën e Bajramit, hutben. Me një fjalë ka qenë një moment shumë festiv dhe këto momente vërtetën të paharrueshme për neve, për faktin që bëhet një pikë qendër e takimeve me shumë bashkëmoshatar, me shumë fshatar, me bashkëqytetar, cilët ndoshta jeta bashkëkohore, jeta moderne dhe angazhimet e shumta sigurisht disa herë po na privojnë nga takimet e tilla dhe Bajrami për një mundësi shumë ideale që të takohemi dhe të shkëmbejmë orata, biseda, të shihemi. Kështu që kemi kaluar jashtëzakonisht shumë mirë. Dhe takimet me besimtar normalisht gjatë gjithë Ramazanit kanë qenë më të shpeshta, pasi ka qenë muaj i cili vazhdimisht donati ka unifikuar besimtarët në xhami për të falur namazin e teravive dhe sigurisht që edhe keni përcjell mesazhe çdo ditë. Sot çka keni veçuar për besimtarët? Me çfarë fjalë jeni drejtuar? Çfarë mesazhi u keni përcjell sot atyre? Mesazhi kryesor që ne sot kemi drejtuar besimtarëve ka qenë që kjo festë simbolizon një festë hyjnore, e cila festat islame dallojnë nga ato festat e popujve ose shteteve të ndryshme, për faktin që festat tona gjithmonë kanë një synim kryesor sublim, e që lidhen shumë ngushtë me shtyllat e fesë islame, që festa e Fitër Bajramit lidhen ngushtë mas përfundimit të muajit të shenjtë Ramazanit me agjërimin e këtij muaji dhe me ibadetet e shtuara, dhe festa Kurban Bajramit që lidhet ngushtë me kryerjen e ritit të haxhit dhe me therrjen e kurbanit. Andaj festat tona në Islam fillojnë me fjalën Allahu Akbar, që Allahu është më i madhi, dhe duke qenë shumë të gëzuar i përulemi ballin duke madhruar Allahun xhaleshanu dhe kësaj fillojnë këto festat tona. Anën tjetër, këto festa që ne kemi drejtuar vëllezërve tonë, xhamatlinëve tonë, është një festë sociale, e cila në të njëjtën kohë kemi dëshiruar që të shkëmbejna edhe përvojat më të mira, po edhe të ndajna atë mirë që Zoti na ka dhëruar neve me ata që kanë nevojë. Kur themi festë sociale, kemi për qëllim edhe shkëmbimin e uratave ndërmjet vete, edhe në rastet eventuale kur të xhamatlinjet, vëllezërit, motrat kanë ndonjë mosmarrëveshje eventuale ndërmjet vetes, sot është dita kur duhet t'i lëjnë anash ato dhe t'i kthejnë pajtimit, të falin njëri tjetrin dhe të shkëmbejnë uratat me rastin e Bajramit. Por në të njëjtën kohë këto festa sociale kanë edhe një simbolik tjetër që lidhen ngushtë me ndihmën që duhet afruar atyre që kanë nevojë për ndihmën tonë. Kur themi ndihmën, kemi qëllim gjithmonë anën materiale. Andaj festat tona fetare, përveç që janë hyjnore, ato kanë edhe tretman social edhe solidar, ku festa Fitër Bajramit ndërlidhet ngushtë me zakat el-fitr, ku Allahu na ka obliguar respekt pejgamberit alayhis salatu wassalam, që në fund të Ramazanit të ndahet një pjesë nga pasuria jonë që t'ju japim atyre që kanë nevojë, në mënyrë që edhe ata dhe familjet e atyre që kanë nevojë të jenë të gëzuar dhe të jetë sofra e mbushur me të mira dhe bereqetet të Allahu xhaleshanu. Dhe në një kohë festa Kurban Bajramit, që cila simbolizon edhe therrjen e kurbanit, ku mishi duhet ndahet aty në skamnorëve të varfërve dhe miqve tanë, në mënyrë që ata ta ndajnë një sofër të plot bereqetshme me të mirat të Allahut fuqiplot. Andaj mesazhi kryesor ka qenë që të jetë një festë hyjnore, të jetë një festë sociale dhe solidare, dhe megjithatë kemi sugjeruar dhe kemi rekomanduar që gjitha këto të mirat që jemi munduar të përfitojmë gjatë muajit të shenjtë Ramazanit, duhet të angazhohemi që mos t'i humbim javën e parë, po të jemi
gjithmonë të vazhdueshëm, kemi të qëndrueshëm në mënyrë që muslimani nuk e ka vetëm një periudhë të shkurtë kohore që të kthehet xhamiave dhe namazet dhe punëve të mira, dhe mas përfundimit të kësaj periudhe prapë të kthehemi ndoshta aty në veseve të cilat rëndomt na kanë mbuluar një pjesë të rinisë tonë, por duhet të jemi gjithmonë stabil, të përmbajtur dhe të jemi gjithmonë konstant në veprimet tona në raport me adhurimet e Allahut. Kjo është shumë e rëndësishme pas Ramazanit. Flasim tani për medresen, gjatë muajit Ramazanit keni pas aktivitete të shumta, ka qenë një risi, pra keni pas iftar për të gjithë nxënësit e shkollave të mesme të Prishtinës, apo jo? Në fakt, medreseja ka qenë një epicentër e shumë lëvizjeve ndërkohë. Edhe këto kohën e fundit, ne vetëm po mundohemi që të luajmë atë rolin që ka qenë më herët, falë kontributit madh që kanë bërë dhe panarësit e mi në pozitën e drejtorit, po tani po mundohemi bashkërisht me kolegët e mi nga stafi mësimdhënës, edukativ dhe gjithë personeli i shkollës, që të japim ato që neve kërkohet prej shoqënisë tonë. Ne si shkollë është për herën e parë që kemi organizuar një iftar, jo ndoshta për gjithë nxënësit për faktin që një numër bukur shumë i madh nxënësit e Prishtinës, po kemi munduar që nxënësit e shkollave të mesme të larta të iftojnë në një iftar të përbashkët në mënyrë që ta ndajnë një momentum të mirë të përbashkët në këtë muaj të shenjtë. Andaj kemi ftuar thuajse prej secilë shkollë nga 20 deri në 30 nxënës, në krye me drejtor, me disa mësimdhënës dhe kemi pas diku mbi 500 pjesëmarrës në iftarin i cili ne menduam dhe planifikuam që ta bëjnë në oborrin e shkollës, po për shkak të temperaturave të ulta dhe rreshjet e shiut na pa mundsu, po restoranti, amfiteatri, korridoret u stërmbushen me musafir dhe ka qenë një moment jashtëzakonisht shumë i mirë dhe besoj që jam ndiq shumë krenar me atmosferën që jap shkolla jon dhe ka ofruar gjithë ata të rinj dhe të reja që të ulen të përbashkët për një moment caktuar të fillojmë iftarin, ta përmbyllim me dua duke falendëruar Zotin për të mirat që na ka dhëruar dhe ka qenë një mundësi e mirë që të njihen nxënësit mes vete, po dhe ne sikur mësimdhënës dhe sikur staf menaxherial i shkollat të mesme të shkëmbejnë përvojat më të mira. Andaj këtu jam që ta falenderoj gjithmonë ata që mbë sebeb dhe shkaktar për këtë ndihmesë. Në mënyrë të parë kemi shoqatën e Katarit dhe gjithë stafin tjetër që na kanë ndihmuar në organizimin e këtij iftarit. Dhe profesor, ajo që dallohet sa kemi mujtë të vdrejmë aty në medrese është se udhëheqësia prej drejtorët, mësimdhënësit dhe nxënësit ka një bashkëpunim të jashtëzakonshëm. Bën kjo gjithashtu më të mundshme, më të lehtë mirëmbajtjen e secilit organizim që ndodh në medrese? Patjetër që po. Ne jemi shumë fatlëm që jemi pjesë e atij stafit dhe të jesh pjesë e atij stafit dhe të bësh organizime nuk është edhe shumë vështirë kur ki faktin që ki mbrapa teje një kadër shumë të mirë të kvalifikuar, e ki shumë të gatshëm për me participu në menaxhime dhe organizimin e çfarëdo ngjarje dhe eventi, edhe kur keni nxënës që vinë për një traditë shumë një familjare dhe janë të gatshëm të sakrifikojnë kohën e tyre, angazhimin e tyre për na ndihmuar. Thon drejtën, ta ndajnë një përvojë shumë shkurt në këtë rast tek organizimi i iftarit, kemi thirrë nxënës të klasave të 10 dhe të 11, për faktin që nxënës të klasave 12 vesh kanë kaluar e përfunduar mësimin, edhe pse ka pas vullnetar dhe kanë qenë pjesëmarrës për anës tyre, po kemi pas dëshirë të krijojmë një përvojë të re me nxënës të klasave 10 dhe të 11, e ndonjë 25 nxënës dikon rreth, edhe gjithë ata e kanë marrë organizime dhe gjithë ato banka, karrika, tavolina, çdo gjë që ka qenë e nevojshme, e kanë rregulluar dhe pas përfundimit para namazit të taravive e kanë pasur dhe ka qenë gjithë ne i gatshëm. Andaj jam këtu që të them vërtet është kënaqësi dhe këtë punë e bëna gjithmonë duke mbështetur në hadithin e pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu wasalam, të cilin kur e kam pyetur që kush është njëri më i dashur tek Allahu xhaleshan thotë është ai i cili fut në zemrën e një muslimani një gëzim. Kush ai më i dobishëm, më thon ai i cili është më i dobishëm për vetë njerëzimin. Nxënësa ton mundon të jenë të dobishëm në secilin vik ku janë, andaj e zbatojnë. Kështu që ne kemi dikon në Prishtinë rreth 419 nxënës, po secili mund të them është më mirë se ata tjetër. Kështu që jemi fatlum që kemi ata nxënës, thuajse e kemi të zgjedhur me një konkurs edhe në jashtëzakonisht shumë të mirë. Ne i përshëndesim secilin që po na ndjekin. Dhe profesor, tashmë edhe po afrohet edhe koha e regjistrimit të nxënësve të rinj, keni bërë ndonjë përgatitje apo jeni në fazën e përgatitjeve për të pranuar nxënës të rinj që nga shtatori? Jemi faktikisht në fazën finale të përgatitjeve, për faktin që duhet të koordinohemi me Drejtorinë Komunale të Arsimit dhe me rrethonat që janë të brendshme brenda shkollës tonë, për faktin që kemi hapësira të kufizuara. Në kohën e fundit në paralelin tonë Prishtinë ka një trend të rritjes së interesuar për të pranuar në shkollën tonë, sepse medreseja Aladin sot
përveç se është një shkollë e mesme, është ekuivalent me një gjimnaz shoqëror, që janë gjimnazet si Motra këto në Prishtinë, Vje Fjala, Ahmet Gashtë dhe të tjerat. Por në të njëjtën kohë, krahas mësimit që marrin në këtë gjimnaz, ata marrin edhe njohuritë shumë të mira në fe, andaj shumë familjar. Është vështirë kjo për një universitet? Është ndoshta pak më vështirë, por vështirësia ekziston vetëm 2-3 muajt e parë derisa ata fillojnë të adaptohen me sistemin, por më pastaj e kanë shumë të lehtë. Po kur ta përfundojnë, dalin bukur shumë kvalitativ dhe dalin bukur shumë të angazhuar dhe për ta fakulteti po jetë një gjë jo shumë e vështirë. Andaj mund të jemi shkolla më e mirë në vend. Ne po punojmë të bëjmë shkolla më e mirë, jemi për shkollave të mira, besoj që jemi në rrugën e duhur, mirë po ka të bëhet edhe më shumë për faktin që ne edhe kemi parimin tonë islam që kur ta bëjmë një punë duhet të jetë e përkryer. Andaj obligimi jonë që të punojna shumë mënyrë sa bëjna për shkollave më të mira në vend, edhe pse disa sondazhe në rrjetet sociale na kanë nxjerrë se sa vite radhazi, po ne duke punuar që të jemi bukur shumë edhe më të mirë, në mënyrë që të dalemi përveç se të jemi edhe kuantitativ, të kemi numër të mjaftueshëm, të kemi edhe kvalitativ, në mënyrë që dalim cilësor në zonat tonë, që kur dalim kushtimisht në tregun e punës, qofshin atë shkencave fetare, po qofshin në shkenca tjera, të jenë të barabartë, mos themi që në mbi ata që kanë përfunduar shkollimin në shkollat e mesme të larta ato në Kosovë. Po keni ndonjë risi si vjet? Si vjet faktikisht, siç jeni të njoftuar ndoshta edhe pjesa e madhe e besimtarë musliman, ne veç kemi filluar këtë vit shkollor që është një përvojë e re për neve me hapjen e paralele së vajzave në paralelen tonë ndarë fizike në Gjilan, që vetë është viti i dytë. Andaj jemi kompletuar themi kushtimisht, tash e kemi gjithsej 6 paralele, në secilin qytet në Prishtinë, Prezant dhe Gjilan kemi nga 2, të djemë një të vajzave. Dhe në këtë vit shkollor ne kemi planifikuar që në Prishtinë të pranojna dikon 4 klasë, 4 paralele, 2 me djem, 2 me vajza, kurse në Prezant dhe Gjilan në secilin për tyre nga një. Që në tërësi bën dikon rreth 8 paralele që do pranojmë nxënësa, dhe ne po punojmë shumë në që të krijojmë kushte që besimtarëve tonë, po dhe dashamirët që dojnë të shkollohen në bankat e shkollës tonë, të ofrojnë kushte edhe më të mira dhe të jam hapësira në për qytete e tjera. Andaj po shpresoj që mendimin e të madhit Zot, me një përkushtim që bën Bashkia Islame e Kosovës, me gjithë stafin e vet, do të mundojmë të kryejmë kushte që në të ardhmet afërt kemi domosdoshmë edhe të tjera medrese në për qendrat e ndryshme të Kosovës. Sigurisht edhe këtë vit jeni të hapur, jemi të prisni nxënës të rinj apo jo? Patjetër, këtë vit gjithsesi. Besoj që brenda javës që jemi tani, eventualisht në fillim javës tashme dalim me konkurset dhe na po shpresojmë që ka fundi mund ta kompletojnë numrin e kërkuar dhe të mundshëm që të pranohen dhe të jenë nxënës të shkollës tonë. Siç e thatë, ka shumë të interesuar që dëshirojnë që të vinë në medrese për të përfunduar shkollën e mesme. Profesor, e di që koha është e shtrejtë, sidomos në ditën e sotme keni edhe shumë angazhime gjatë ditës, nuk duam t'ju marrim më shumë kohë. Për fund, cili është urimi juaj drejtuar shikuesve tanë? Unë ju falenderoj edhe për ftesën dhe jam i lumtur që jam në mesin e juaj. Shfrytëzoj nga rasti që edhe njerë juve, po dhe gjithë teleshikuesvet e kanalit PIS TV që urojnë festën e Fitër Bajramit, duke lutur Allahun xhaleshanu që inshallah Allah na ketë pranuar agjërimin, namazin dhe gjitha datë ibadet që kemi vetëm për hatër të Allahut xhaleshanu, dhe urojmë që të vinë ditë më të mira për vendin tonë dhe duhet bashkërisht të bashkojmë forcat që të punojnë për të mirën e vendit, shoqërisë dhe të komunitetit tonë. Kështu që faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi. Të dashur miq, ishte kjo biseda me drejtorin e medresës Alaudin, zotëri Jakub Çunaku, ndërsa në vazhdim ne do të sjellim një material tjetër. Vegimi ka biseduar me 2 sportistë, të cilët janë vazhdimisht të angazhuar dhe kanë qenë të angazhuar gjatë Ramazanit. Të shohim se si e kanë dalë ata për të agjëruar dhe për të mbajtur në formë veten e tyre në aspektin sportiv. I ndjekim intervistat. Baton si qysh kalove për këtë Ramazan? Mirë ka dorë zote, mirë super i shollave që na dalë edhe fitimtar, për ndryshe letë të konë. Baton ti edhe sportist vrapues, madje i distancave të gjata dhe përveç vrapimit dhe përveç agjërimit të këtij muaji dhe adhurimeve të ndryshme që i ke pas këtë muaj, punon edhe orar të rregullt të punës dhe del stërvitesh pas punës. Si ja ke dalë për gjitha këto? A mund të koordinohen dhe të arrijen gjitha këto dhe duke qenë agjërueshëm? Po, normal qërë do të me ditë që gjithë shka është me bindje, realisht trupi nuk e përballon këtë sen, po, kom mujtë edhe kom punu, orar të plot normal, mas orarit punës ose kom pushu, kom dalë tani mas iftarit, ose para iftarit dhe tani mas iftarit veç e kom pas atë kohën e rikuperimit që veç kom hongër edhe kom pi gjithë shka. Do të është dash me bo një orar caktuar të punës, të stërvitjeve, të
Sigurisht iftarit veç është e caktuar, por edhe pastaj edhe të adhurime normalisht. Po, qashtu saktë është ne, do me thonë e kom pas orarin tem personal, që ju kom përshtat edhe mu kam përshtat një të në kushdo që ka vrapu mas iftarit. Po për ndryshe, nëse kom pas qatë ditë që kom e vrapu mas iftarit, atëherë jem rujt pak një iftar, nuk kom hongër shumë, e kom rujt mas, do me thonë, jacis, e kom falë 8 recate taravi edhe mas taravive, fillimesh, po thëmë në fillim të Ramazanit, kur jenë konë ma hera taravi. Tani fillun me ushty edhe dilsha para iftarit. Po me kolegë tjerë, kur keni dalë me vrapu, ndoshta dikush edhe s'ka qenë agjerushme, jeni përshtat me ritmin e tëre, keni mujtë me mbajt ritmin me ta? Po, për kontrazi, do me thonë, ata na kanë majt neve ritmin. Edhe i falenderoj se po ka posë për i tëne që janë dalë edhe tash, unë po thonë mi falenderoj në atë aspektin se ai nuk e ka posë, nuk ja ka qitë vetet agjerimin si kusht, kështu që kur kena dalë bashk, nuk ka pi ujë ose nuk ka hongër kur gjë, u sakrifiku me neve gjatë qasaj periude që na kena vrapu bashk. Ka pas mirë kuptim. Po. Cilat janë garat më të gjata në cilat ka marrë pjesë batoni si vrapues? Për një dit ose mrena 24 orëve kam marrë pjesë në 110 km, po për ndryshe garat, garat që i kom marrë me staza ose me etapa quhen ato, atër janë çdo ditë 20 km. Më thonë çdo ditë ma shumë se një maraton. Po ato janë, do me thonë, vrapim malor, jo në për asfalt. Dhe për gjitha këto përgatitesh edhe gjatë muajit Ramazanit, normalisht duke mos lënë asgjë keq as nga puna as nga adhurimet. Po patjetër, tash me thonë, nuk po them edhe prej modestisë, po nuk është që synoj me bëu diçka më shumë për arsye që nuk janë kushtet. Në atë aspektin kushtet se unë punoj, nuk e kam profesion këtë aktivitet, po për ndryshe e bëj me kënaqësinë më të madhe dhe ja përkushtoj gjithçka çka është që muj me bëune, e bëj për ta. Kështu që po, ushtroj edhe garat i shfrytëzoj për me ushtru për garën tjetër. Po bukur, atë baton na tregot se kalon batoni Bajramin në fakt. Bajrami normal, dalim e falim, pojna Bajram me njerëz që i shohim për rreth xhamis, presëm mysafir, shkojna bujna te dikush tjetër Bajram, edhe mesditë në vrap. Vrap. Po gjithësisht do tash me kompenzu qatë kohën që s'kena dalë ditën. Dhe për fund keni ndonjë urem për Bajram? Patjetër, ja uroj krejt muslimanëve Bajramin edhe shpresoj që kanë dalë të paqë edhe të pranuar agjerimin, inshallah. Faleminderit baton, sukses në garat e ardhshme. Faleminderit e juve, selam aleikum. Qemal na tregos si kalove për muajin madhërisëm të Ramazanit. Ka deshtë Allahu që shumë mirë kemi kaluar në një atmosferë shumë të mirë, duke kryer adhurimet që janë të përcaktuara të bëhen në këtë muaj dhe elhamdulillah gjithçka shkoi mirë. Qemal, ju jeni futbollist dhe keni pasur stërvitje në këtë muaj, keni qenë të angazhuar në aspektin profesional? Po sigurisht se kemi qenë të angazhuar, kanë qenë parafërsisht 3 javët e para të Ramazanit që kanë përfshirë totalisht kampionatin, por stërvitjet kemi vazhduar edhe pasi ka përfunduar kampionati. Kanë qenë një ritëm pak më i ulët të stërvitjeve, duke hasur në mirëkuptim nga trajnerët. A ishte e vështirë për juve që edhe të jeni agjerueshëm edhe të jeni të angazhuar me sportin e futbollit, nga se gjithsesi është një sport që kërkon mjaft angazhim, mjaft kondicion, vrapime, distanca të larta? Sigurisht është e vështirë, por kur qëndron domthonë besimi tek Zoti dhe njeriu parapakisht përgatitet në mënyrë psiqike, gjithçka bëhet edhe më lehtë. Edhe ka kaluar shumë mirë. Dhe Qemal, duke qenë se jeni mjaft të angazhuar me stërvitje të ndryshme, por edhe me angazhime të muajit të Ramazanit, keni ndonjë regjim special të ushqimit, sepse gjithsesi futbolli si sport profesionist është mjaft i vështirë, duhet angazhim mjaft i madh për të vrapuar gjithë ato distanca të larta, gjithë ato ushtrime, duhet një kondicion gjithsesi më i lartë fizik. Po sigurisht domthonë kemi një regjim pak më special si sportistë që jemi, pasi që këshillojmë me nutricistë të ndryshëm dhe mjek sportiv. Edhe kështu që zgjedhim atë lloj menye që i përshtatet organizmit edhe i përshtatet mënyrës së stërvitjes që ne i praktikojmë. Por e thash edhe më parë që gjithmonë hasim në mirëkuptim nga ana e trajnerëve dhe e ulim paksa ritmin në muajin e Ramazanit, edhe gjithçka shkon shumë mirë. Sa është e vështirë me praktiku fenë si sportist?
duke pasur parasysh në që rrethana që po jetojmë, është paksa e vështirë dhe është sfidë, sepse çdo kënd domethënë pasuria, paraja, fama dhe gjërat e tjera po I tërheqin të rinjët tonë, por kushdo që I përkushtohet Allahut, padyshim se do t'i arrijë të gjitha këto dhe do t'i shijojë më mirë se sa të mos ishte më. Dhe si e kalon Çemali Bajramin? Sigurisht Bajramin ditën e parë domethënë e presim me familje, pastaj vazhdojmë me vizita të ndryshme tek të afërmit, duke vazhduar me vizita edhe tek shoqëria sigurisht. Dhe keni ndonjë urim për fund? Uroj që së pari të presim më shumë Ramazanat e tjera dhe presim Bajram më shumë të tjerë gjatë jetës tonë dhe lutem që Zoti na jap shumë jetë të gjatë që ta mbushim me vepra të mira. Atëherë të nderuar teleshikues, vazhdojmë të jemi drejt për drejt me këtë emision festiv me rastin e festës së Fitër Bajramit. Do të vazhdojmë të shoqërohemi akoma këtu në studio, do të sjellim atmosferën, do të lidhemi përmes linjës telefonike me Hoxhën Burhan Fili nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, konkretisht në qytetin e New York. Do të shohim se si është atmosfera Bajramit atje. Zotri Fili, selam aleikum. Wa aleikum selam. Urime festën e Fitër Bajramit. Për hajër e gëzime të gjithë. Faleminderit, urime edhe juve dhe gjithë besimtarëve që ndodhen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si ishte festa e Bajramit sot? Si në fakt jeni bërë gati akoma? Sepse ka një dallim prej 6 orësh, gjithsesi me Evropën. Varet si ku jemi ne këtu të sajt ba sabahit, sa ka hinë modi sabahit, të falë në orën 9 zakonisht. Po. Njerëzit punojnë. Ka një atmosferë të vene, po si mas vendit, si mas shtetit, por ka një entuziazëm, disa xhamia bëhen bashkë, falin së bashkët, ka një harmoni dhe shqipet bëhen një djallni kudo, qoftë të Michigan, që është një shtet që ka shumë musliman disa vene, qoftë New York, që është e bani edhe në vene të tjera, shtetet të tjera, kudo që janë, shprehin madhëninë e Allahut, falënderimet në ti, bereqetet, mirësitë, begatit, dhe inshallah një banë më ba për njerëzve që quhen Rabbaniin, jo Ramadaniin, jo njerëz të Ramazanit, po njerëz të Allahut. Jo musliman sezonal, po musliman të vazhdush. Po. Zotri Fili, ju jeni nga Shkodra dhe një qytet me traditat shumëta, veçanërisht me Ramazanin dhe Bajramin. A mund na bëni dallimin e atmosferës së Ramazanit dhe Bajramit me besimtarët që gjenden në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Morë zotni, para ma që më thuj, zotni Burhan, dëshmi Burhan, hiqe atë mohabet këtu, që më me kam rështim të malë, që ne Amerika ka 50 shtete, musliman të janë shpërndam gjitha nej, por që Shkodra ka një tjetër, ka pasë, ka fillu të ketë sërish, alhamdulillah, pa në qenë e fjallën e mas gjahe që i thonë që i falën në sotë Tiranë, për shamu. Po dhe këtu ka një, me gjithë për një reflektim të mrekullueshëm që musliman që janë, kudo që janë në Amerikë, që të që janë shpërndam, në 50 shtete këtu, por kudo, çdo qytet ka musliman, ka xhamia, ku ka marrë shumë si xhami, zakonisht bashkohen bashkë, marrin një sallë të madhe ose falen jashtë, që është diçka e mrekullueshme. Po. Pra prezenca e muslimanëve në Amerikë tashmë është e njohur, nuk është më një diçka që është dëgjuar, po diçka që shifet dhe përjetohet edhe nga jo musliman. Nuk është diçka e re, ka formu identitetin e vetë ose vetësitë e saj. Dhe për fund, Hoxhë, ju jeni vazhdimisht në lëvizje. Si është jeta fetare besimtarëve musliman atje? Si ishte gjatë Ramazanit? Wallahi, unë kam shtit, po të thush se 14 xhamia gjatë Ramazanit. Afërsisht 20 shtete. Kudo që kam shku, kam gjetë një gjallëri, dhe shumit e xhamia kanë pasur iftare përnaqshme, iftare përbashkëta, ose të sponsorizuar nga familjet ose nga vetë xhamia, pra me fondet e xhamisë.
është një shprehje shumë domethënëse dhe shumë e mirë, kur vjen ndajnë iftaret bashkë, duat, bisedat, familjet ndërmjet njihen. Kjo është komuniteti që duhet ta ketë këtë lidhje, edhe fëmijët, ka një botëkuptim të gjanë kjo. Kështu që gjithmonë kam shkollë ku do të shkoj gjatë Ramazanit, që të mos edhe jashtë Ramazanit, ka një gjallëri që thash dhe më herët, dhe shprehje të formë më të mirë. Ka edhe vizitorë që jo nga musliman që vinë vizita, marrin pjesë në iftare, bisedat ndryshme, duhet me ditë marrë për Islamin, pra është një shprehje jashtëzakonisht e bukur. Hoxh, kishim nderin t'ju kemi në këtë emision përmes linjës telefonike për të na sjellur atmosferën e Bajramit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit edhe një herë dhe urime juve dhe gjithë besimtarëve festën e Fitër Bajramit. Amin, Allah ju nderoj gjithë inshallah. Atëherë në linjë të drejtë për drejtë patëm Hoxhën Burhan Fili nga New York i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ne do të vazhdojmë këtu në studio. Kemi një tjetër telefonat që do ta inkuadrojmë. Alo, urdhrani. Selam aleikum. Aleikum selam. Urime Bajramin. Faleminderit, urime edhe juve. Jam Ailina. Ailina, telefonuesja jonë e rregullt të kuizit të diturisë. Dhe sot po dëgjojmë në një tjetër emision, në një emision festiv të festës së Fitër Bajramit. Si po kaloni këtë ditë, Ailina? Mirë, elhamdulillah. Jo? Mirë, elhamdulillah. Si është atmosfera në shtëpinë tuaj? Mirë. Dhe çfarë keni filluar me vizitat e familjarëve, çfarë do të bëni sot? Po, do bëjmë Bajram me kushërit tonë, vim, musafir, shkojmë, çto. Po, përveç inkuadrimit në kuizin e diturisë, Ailina, gjatë Ramazanit ke qenë angazhuar me adhurimet ndryshme? Urdhëna? Përveç inkuadrimit në emisionin tonë të kuizit të diturisë, gjatë Ramazanit ke qenë angazhuar me adhurimet ndryshme? Nga një herë. Mirë, atëherë. Sigurisht ke qenë edhe në shkolla, po? Po, jam kanë edhe në shkollë. Në cilën klasi, Ailina? Në klasën e 8. Në klasën e 8, mashallah, mirë shumë. Apo filloni me pyetjen e parë apo? Nuk do të fillojmë sot me pyetjen e parë, sot po fillojmë me pyetjet e Bajramit. Desha me uru Bajramin, e inshallah keni sukses e një jetë. Faleminderit shumë, Ailina, urime edhe juve dhe familjes suaj Bajramin dhe ju falenderojmë për këtë inkuadrim, gjithsesi të mirëpresim, pra që të vish Prishtinë të marrësh edhe librat dhe shpërblimet e shumta që ke fituar gjatë emisionit të kuizit të diturisë gjatë gjithë muajit madhërisëm të Ramazanit. Pra ishte kjo Ailina, shikuesja e rregullt që telefonoi, ishte e suksesshme. Begim, patëm Hoxhën Burhan Fili, i cili një herë që kujtojmë shikuesit është njëri prej themeluesve të Radio Kairos në gjuhën shqipe, së bashku me Hoxhën Mazlami nga Prizreni, i cilin e përshëndesim dhe ja urojmë Bajramin. Pra atmosferë gjithandej në çdo cep të botës, dhe këtu më kujtua një detaj në fillim të Ramazanit, më erdhi një mesazh në telefon, një fotografi të një vajze të vogël, e cila nëse zgaboj është në parashkollor, ku mësuesit atje në Kanada fëmijëve u kanë dhënë nga një letër ku ishte një vjersh që flitet për Ramazanin, gjithashtu kishin bërë ftesë edhe prindërve të fëmijëve musliman që të marrin pjesë në iftarin e përbashkët që kanë organizuar mësimdhënësit atje, dhe ky një gjest shumë i mirë si respekt ndaj besimtarëve musliman kudo në botë dhe në veçanti në Kanada. Padyshim, bujar Kanadaja njihet veçanërisht kryeministri i këtij shteti, Trudeau, njihet për respektimin e fesë dhe të drejtave të manifestimit të fesë pra në jetën publike, veçanërisht të besimtarëve muslimanë. Çdo Bajram është i kujdesshëm që t'u urojë të gjithë besimtarëve të shtrojë iftare të ndryshme, të mirëpres, të inkuadrojë në jetën sociale, në shoqëri dhe në aktivitetet të shoqërisë, edhe emigrantët që kanë emigruar nga vendet e ndryshme të lindjes së mesme, nga vendet e krizës ku ka pasur luftra të ndryshme, pra ka qenë një shembull, një politikan model se si duhet mirëpritur dhe inkuadruar personat që kanë ikur nga vendet e tyre. Po. Dhe kështu Vegim ne po e përmbyllim emisionin për sot për të vazhduar festën jashtë emisionit, por edhe t'i lëm të lirë edhe shikuesit që tani
si që edhe përmendi shikuesi më hershëm, pas orës 11 ne vetëm se vazhdojmë vizitat në për familjarë të ndryshëm. Pra, po përmbyllim për sot, unë po i falenderoj shikuesit përzemërsisht që ishin aktiv jashtëzakonisht gjatë gjithë muajit të bekuar të Ramazanit dhe që na telefonuan edhe sot që begatuan emisionin ton, gjithashtu edhe gjithë pjesëmarrësit që i patëm sot në emision. Faleminderit nga ana ime. Selam aleikum. Po përmbyllim me ty Begim. Gjithsesi edhe unë dua t'u auguroj të gjithë besimtarëve edhe njerë festën e Fitër Bajramit, kudo që ndodhen, gjithë besimtarëve urime dhe qëndroni me programin tonë në vazhdim, me programin festiv. Selam aleikum dhe mirupafshim.